Bu që imë në bu, CH, CHI. Bu, CHI. E, po, podcast. Po. Pak jetën dhe veprën unikatilit, po se di atë këngën që ndro, edhe nga ti e di, kështu që faleminderit. Së është super kërë. Komplimenti me i mirë, komplimenti me i mirë. I më që që përgjohet e që plaku për gjera kejo, së atë hej, a e din që të erin e ki gej. Pythën në këtonë. Po, jeshte, nuk është keq, po prap, kjo unikatilit ishte shumë... Tjetër nivel gjeja. Interesant si s'ka bërra komplet është jo prezent, edhe prap është goated. U ke një do, bari. Në ke prezi është... Është jari. Atë qasë e kishtu me stand-upin, po jo, duhet ta promovoja pak. Nuk jam... Turns out që nuk jam unikatili. Who would say otherwise, though? Who would say otherwise? Who is unikatili? Kush është unikatili? Nuk të dëgjoj. Si s'më dëgjon edhe. Problemet teknike nuk mundan në plak, nuk e di. Nuk e kemi masterizuar akoma artin e të bërit podcast. Po jam se s'ka art më shumë gjë. Prandaj. Jemi. Rëndësia që jemi, rëndësia që dëgjojmë, rëndësia që merremi vesh, komunikimi është i art, komunikimi është hyjnor. Kush e ka thënë? Kush e ka thënë? Më dëgjon më thënë rregull. Që ta di. Për përqjetë, apo është okay. Më të italian kështu. E, duke më si, italian nga Brooklyn, po. Ue, atër e pjesë që themë, falimderi që më ke prezentuar më unikatilin me këngën qëndro, se dua që njerëzit ta din që unë e gjë unikatilin nga që e ke përmendit e podcastin. E kemi atë, e kemi. Ato të marrë kastilin që të duket shumë weird që po e thuaj për erë të dytë. Që njerëzit të mësë shkërë ka që fiksuar këtë që ta thomë të gjë. Ose do ta bëjmë atë eksperimental që unë dëgjoj, lexoj buzët e tua dhe mendoj se ç'a mund të jesh ti duke thënë. Po, ajo do të bëhet, po në një herë tjetër tash i se, kemi pasur semë të pa përgatitur kurrë dhe pastaj. Po, yes. Klasa që në një kampionat flasim një pak shpejt, domethënë, dhe zakonisht njerëzit kanë edhe vështirë të kuptojnë kur flasim me z, jo më vetëm nga buzët, pastaj që smeret veshare se ç'ami duke thënë, kupton? Po, ashtu, ç'ashtu është. Po çap më. Po kështu më, mirë, janë gjë, isha në Shqipëri edhe një herë, pak para se të miratonin këtë ligjin diktatorial, edhe... Pse, u kështu veti? Kur këthejnë Shqipëri, isha për një javë, edhe është qef se... A që bukur sa Shqipëria, a që dhe ta kujtonë se cilat janë problemet, që me herën e parë, që ta ke avionit, që usule njërë sikur në qofë se nuk del për 5 minuta nga avionit, do ngelesh aty. Se di, atë kanë... Ajo është the floor is lava, është ajo për para gjenit është lava. Të hecish i pari atje. Se kisha një, ose kur vënon avionit, gjithmonë, of fucking course që vënon avioni Wizz Airit 2 orë, edhe gjithmonë sa vënohet, thema, ama futem në internet kërkoj për ku blien gomone, sa për qeni sigur. Ti e shofim ku mund tjenë, ti kemi. Ne po ja kanë shtrënguar guxhat tash. Nuk po funksionon me gomone. Të fatkeqësisht jemi rikthyer prapë te kamionat. Kështu që e kemi pasur dorë nuk ka as më ajri i pasur i detit. E kishim çika tani në pastë. Ishte galat. Ishim në avion, edhe domethënë është avion i Wizz Airit natën vonë, gjithë shqiptarët të kuthuar te aeroporti i shpifur i Lutonit, edhe shumë prej nesh përfshirë këtu edhe disa libra që kishë lexuar më përpara, duke lexuar ato 48 ligjet e fuqisë, Napoleon Hill i mendoi dhe bëhu i pasur. Ishim si një rresh duke lexuar këto libra dhe thash, sigurisht njerëzit na kanë frikë, shive çfarë libra shlexojmë ne kur të shkojmë si imigrant tani, ne përgatitur. Shive si vim. Ajo më sëmëri për shtypin. How to do a lesbian dance? Çfarë do lexosh? Lesbian dance theory. Po, ishte e thjesht gallat që gjithë po ishim duke lexuar këto libra, ishim shqiptar kaq të motivuar që gjithë duke lexuar libra si të fitosh pushtet në një fluturim low cost për në Luton. Është shumë pozitive. Ajo është mindseti që duhet të kesh çdo njeri, po ideja është që ata nuk merren me ta, merren me ata të tjerë, e kupton? Me ata që nuk e dinë zgjidhja forme ka libri. Po nëse po, mos të shkojmë me negativitet tash. Po, e. Po ku është mirë aty apo atje? Atje. Se kjo është njerëzit, këtu nuk është ndonjë bukuri apo ndonjë klimë mirë. Thjesht këtu për shembull taksistat nuk ta fusin kur marrin vesh që jeton jashtë. Për shembull, është diçka që në Shqipëri akoma bëjnë. Si thash, interesante, ishte 5000 lekë kur erdha, pse njëta gjë 7000 lekë kur shkoj, që nuk është ndonjë ndryshim i madh, po thjesht interesante që ndryshon tarifa sapo marrin vesh, sapo të shpëton nga loja. Ka pasur si duket, kush e di unë, merret vesh apo edhe si. Po. Mos u meme, shiko, mos u qaj shumë për ideo, halet për njerëzit janë, ka thënë populli. Po, s'është qaj për mua, s'është një problem, po thjesht ideja dhe gjëja, the bigger picture, është një erë pak problem. Ja, ju që jeri një jashtë keni lekjë,
Keni lek, ju duhet të ndimoni kombi me shpenzime. Remitanca, si ndimoni remitanca, i çon lek prindërve, jo, por paguaj më shumë për taksi kur vi. Kjo është, kështu po sjellun lek në ekonominë shqiptare. Ham një om lek nga 15.000 lek një. Ka dhe kështu. Kisha frikur do ikja, mos do, po fix. Kisha frikur do ikja, se mos do më thoshin në kufi që, shiko, ti ke bërë kopshtin shtet këtu, kështu që duhet të rish një 3 muaj të punosh për të paguar lekët që ke harxuar në kopësht. Plako, shumë ligji mirë, mirë ja bën atyre, se i ngelen duke i ikur gjithë. Ngelen duke i ikur gjithë. Se kjo është gallat, se kam postuar këto kohë për këto ligjet, edhe marrë disa përgjigje shumë interesante, të shqiptarve nga këshu, kjo gjë e mirë të rëgon që kam Instagram e lërmishëm, po shqiptarë që kanë pikpamje shumë të ndryshme, edhe është jesh përqeshur që në fund fare kjo çështja nuk është më shumë mes majtës dhe djathtës, se ka njerëz nga të dy anët që janë edhe pro dhe kundër këtij ligji. Thjesht për mua është interesante si njerëzit janë gatshëm që në çfarë do lloj argumenti që të plotësojnë bot kuptimin e tyre për këtë ligj. Nuk është se e shikojnë nga parimet bazë. Po sepse jemi të prikushtëzuar plako që të mos e vësh në dyshim shtetin. Po unë kam humbur shpresën tek populli, domethënë mbar shqiptar, jo tek individët, nuk po them vetë ata që ikin që bëjnë domethënë gjërat mëdhaja ose që arrin gjëra ose që duan të flasin edhe duan të krijojnë një farë rezistencë, siç ishte Marsi, edhe doktoresha që kishte episodin e kaluar, e përshëndesim Marsin. Përshëndesim shumë, është super episod. E kam humbur plako për të vetmi fakt sepse në të episodit e fundit ku ka filluar të bëj dhe shorta goxha, ishte episodi i nuk e di 81 duket me edhe të tek të tjerët ka pasur budallishe pafund, po hej me Eltoni për shembull ishte një rast ku Eltoni tregonte domethënë që në fillim gjermanët ata që ishin ignorant për shembull aty ka një ambient ku punonte ai për momentin i dukej vetja superior domethënë edhe pse ky ishte i shkolluar edhe çdo gjë tjetër domethënë prapë dukej vetëm superior nga që ky bënte gabime gramatikale. Tashi në çdo kulturë të dynjas, o plako, do vemi në Afrikë, ku të duash, atje ku hap ula gur do vemi, në qose një ti shpreh diçka të tillë, 99% të njerëzve, por mos të 100% do të themi, po ha, por mos e vrit mendje. Ca do thonë që, o, ata janë pler, ata janë të këqinj, por asnjëherë nuk do të ndodhi siç ndodhi me atë video në TikTok, kur thonë, a, u bet ju, o, po, njerë i kështë shkojtë, mirë ta ben, plak. Se ca, kur vetet e ati të këvendi tyre, normalisht do t'allin lesh me ty. Tjetra e bënte, po të shneti me master, ku e gjithë e masterin e keni bler, kështu se keni bler masterin, dhe me thënë, në Europë shpjet, e disa komente kështë e keni bler masterin, meanwhile, asë njeri nga ne nuk ka studiuar në Shqipëri, kemi studiuar të dy këte, e kupton? Po, bravo. Edhe kur të studuar të studuar që kanë menduar të apin vetë, po. Gjithmonë kur ta akuzojnë për diçka. Normalisht është pasigurisht aty, po vreri që kam parë unë, domethënë kur ishte o plak, ky ishte thjesht ajo video e shkurtër ishte një mënyra më perfekte që të tregoje humanizmin edhe atë how much you can relate, domethënë që të thoshe që mos e vrit më një plak, e kupton dhe mua më ka ndodhur, e kupton janë gjëra që kalojnë atyra. Jo plak, e kupton mirë ta kam bër, ç'ne juve u bë juve të ju zdini kështu, zdini ashtu kanë treguar. Ku kish mësuar njëra një dy kështu emra universitetesh, o të tregoj unë duhet të vesh te kjo adresa kështu të më thosh ndaj gjë se s'di fare. Minuar edhe dy të diplomuar në punë me karriera picobello, e kupton? Nuk e di, nuk kam parë me asnjë comment feed tjetër atë lloj negativiteti edhe më mbush shumë mendjet e bashkat detarit të ti e don aty të miku tim me Ermal Adili që ka thënë ple plako tha se kur ikin njerëzit jashtë nuk janë nuk do të thotë që është gjithmonë që janë më të mençur ata që ikin jashtë edhe kjo TikToku edhe shumë të tjerë domethënë e kanë vërtetuar që kemi shumë budallënje plakë, kupton? Është thjesht domethënë budallënjë ka pas për herë, po TikToku sikur i bën që të jenë gjithë global. Dikur kishte për shembull ishte budallaj fshati, 3-4 budallënjë që ishin diheshin kush ishin, kurse tani këto budallënjë gjejnë të tjerë, krijojnë grupe, krijojnë kështu interkonekta, kupton? Edhe prandaj është edhe jep një masë kritike, krijon një iluzion që janë më të por edhe njëri këtu ka budallëj me Cipër, ka budallëj për shembull nga ata që janë me profile false ose me profile me emra anonim, domethënë pa foto, pa gjëra. Po kjo që po ta bën terror, domethënë për komentet që ti o ju jeni plera, jeni kështu. Po plak ishte me emrin e saj, emër mbi emër, domethënë me foto, me gjëra, e kupton? Fëmijët e vegjël. Një fytyrë mik, kështu që ishte një diella, e shifje ti atë vetëm kështu. Ja disa shqiptar që kanë familje, grua, gjitha dhe thonë gjërat më të çmendura në internet. Po s'ka gjë, kujtojnë se shu, kujtojnë se harrohen këto, edhe në fakt harrohen, shumica për e tyre s'ka ndoj vlerë, po, kështu.
Unë s'kam njerëva më zemra, pa shë zdua e, duhet thjesht i fusje që bëjnë to faqet e memeve shqiptare, dhe më thënë ti, fusje një zhbirim komplet me Facebook, me qa bëjt, gjenë në një bashkë familjarë, dhe duhet thëjë, shiko qa me shkruaj ti, ajo, goca jote, apo gruaj ajote, apo tjetëri tjetëri, e kupton? Po, pra hajt, nga nga tjetër, më mirë që ka njerëz që nuk janë dakord me ne dhe jemi në kontakt me ta, se sa t'jesh kontakt veç me Duart Rokitje, dhe ajo është e frikshme. Edhe është, është një romani Milan Kunderës, dhe me që ndroj jetë këto ko, që thot dikush, diçka më frikshme se regjime drejt komunizmit është ajo utopia perfekte komuniste, që askush nuk ka arsye pse të pyes, gjithë janë të lumtur, askush nuk ka asnjë. E pa, i s'ka jetuar në Shqipëri, pra ndaj ka thënë ashtu. Se ka ditë sa keq mund tjetë të dyja rastet janë shumë qia. Po thjesht, është, do ishte edhe më keq sikur të mos kishim, sikur të ishim gjithë dakord me një tjetrin, mos kishte fare diskurs, mos kishte fare metodë sokratike, të ishim gjithë në njëtën faqe. Do ishte, ashtu është më e frikshme, ashtu do të frikësonte më shumë. Si është zemra e mirë, mirë, po nuk mund të mohojmë tash, domethënë që kemi një farë lloj idiocie, nuk mund të nuk ta mohojmë faktin, domethënë që ne kemi budallën në disproporcion me njerëzit normalë dhe me ata të mençur, kupton? Kemi shumë disproporcion në plakë, kupton? Po, shqiptarët thua ti në krahasim me të... Normalisht të plak, ti mund të thuash vërtetë, më thënë që të thosht i oblon, shife se numerikisht janë të njëjtë të thosht i. Mirë pra, ta të tante kanë zërin më të lartë, pasaj, ku të gjionë, që të them, flasim në shumë. Ike, nuk të të gjoj, qa i bërë? Në ndërhyrën shteti, se në ndërhyrën e Dirama nuk do që ti bëjmë këto biseda. Po pra, e, ashtu e ka. Tani, ti e di si do jeti to shto që janë 100 sofa. Si episode... editim, who gives a fuck, just patch them up, one after the other. Duke fol për Unikatili, njësat herë. E, me që janë fjalla buqe, ajo kënga Unikatili, që shumë e bukur, falim dhe që ma prezentohet. Oje, se nuk e di e gjua e qëpar apo jo, nuk e di e gjua e qëpar që unë dëgjë Unikatili, unë jam cool. Kënga që ndronë më pëlqen. O plak, le të bëmi pak grim, le të bëmi pak dark. Po çam mund të bëndosh me ta plak. Çi kanë këta ligje këta apo seriozisht? Po, ashtu është. Të kalojmë te gjërat emocionuese. Nuk di çfarë them. Problemi im kryesor me këtë situatë është që domethënë se kam shumë argumenta pro dhe argumenta kundër që ti mund të eksplorojmë një pas një. Po mendoj ajo që është kryesora që del në thelb të çdo çështje shqiptare është që ne si kom kemi një problem shumë të madh me përgjegjësinë personale. Qoftë diskutohet. Qoftë regjimi komunist, qoftë në rastin e regjimit komunist, qoftë edhe më pas, është një ide që gjithmonë jemi viktime, është një mentalitet viktime, që edhe unë pjesë e atij problemi jam, që kjo mendoj se krijon një pritshmëri që problemi duhet zgjidhet nga jashtë, ose që ne po na bëjnë padrejtësi nga jashtë. Edhe nuk e di zgjidhjen, po e di që është përherë problem. Për shembull, është kjo mendësia që fakti që ke vuajtur gjatë komunizmit tregon që këto 30 vite s'ke asnjë faj. Ke vuajtur, ka vuajtur gjyshi ose babi gjatë komunizmit. E po atëherë, gjithçka që ndodhi nuk ke asnjë faj. Madje dështimi i këtyre brezave pas komunizmit për krijimin e një shoqërie të plotë edhe të gjithanshme, që po krijon këtë largim, ka krijuar një bar. Ky është problem, është brain drain, është një problem, po nuk e di se pse duhet që të rinj një 18 vjeçar nga Berati tani për shembull, duhet të vuaj problemet dhe mungesën e aftësisë së brezave të mbërparshëm për të kryer një vend ku ata mund të ulzojnë. Është thjesht një mungesë totale përgjegjësie personale. Fakti që e i plak edhe ke nevojë për mjek nuk tregon që brezat e rinj janë përgjegjës për këtë mungesë që ti ke krijuar. Se dhe elita dhe këta kriminal, këta pasqyrë shoqërisë janë. Ne i kemi krijuar këta, ne i lam që të rritishin dhe të zhvillonin. Apatia jon i fuqizoi. Prandaj, kjo mungesë personale, edhe tani sigurisht që herët avon do filloj të të prejki edhe gjerat bazë, do filloj të të prejki edhe shëndetësin. Thjesht, mendimi që në vend që të mbash përgjegjësi personale, t'ja kalosh brezit të ri, ata duhen bajnë barën e kësaj disonance, kjo nuk më pëlqen. Kjo është shumë problem për mua, sikur një precedent shumë prezente. Po shumë brezave me brezit të rije plak, e kupton, është ideja, ne jemi të disconnected të plak, në Shqip, jemi të çlidhur nga realiteti, domethënë. Jemi të çlidhur, domethënë, nuk kemi lidhje me asnjë gjë që ndodh, dhe kjo e disa absurde është, kur e mendon, për zotin lart.
Sepse tani çpati, po vjen zëri prap. Gatë. Nice. Kom po jam në rregull të çaj. Mirë, ti më dëgjon apo dëgjoj vetëm timin? Nice, s'ka problem, vazhdojmë. Nuk është shumë shqetësueshe. Shikoj çfarë do thashë. Ideja është që shumë duke nisur që nga pensionistat, që më vjen keq të më thënë se un kam pasur gjyshe dhe një kam akoma, të tjerët janë atje ku janë, nuk prefshin në paqe, po që ideja është që ta ka një gjë që është komplet kështu distopike e plan. Kupton? Të mendoj që un kam dalë në pension, therefore I just breathe, eat and shit. E kupton, nuk bëj dot as un nuk bëj asnjë dot gjë tjetër sepse un janë këtu tani e keni stafetën ju. Jo, më vëlla, zërin e keni sojti. Ti thjesht nuk jep kontribut, ti nuk sjell performancë ekonomike deri diku, le të themi. Por ti zërin, domethënë peshat i zërit tënd nuk i kanë ndryshuar asnjë gjë. Përkundrazi, ti keni një peshë jashtëzakonisht shumë të madhe, pasi të gjithë politikanët normalisht fokusohen tek ajo pjesë që ti bëjnë diçka më të bukur, të fillojnë të gënjejnë pleshë, të bëjmë një park, të bëjmë kështu, të bëjmë ashtu, të rrisin pensionin, të rrisin të, e në fund të fundit gishtin, pastaj sa asnjë gjë nuk ndryshon. Edhe tani normalisht, nëse ti thua që po këta janë qenë birçiani se kështu, të thonë ti më se ky është problemi i parë, numër 1. Këta janë hajdut, e kupton, edhe nuk bëhet ky vend, por nuk ka përgjegjësi personale sepse nuk është se është provuar ndonjëherë, më se shumë pleq, jam shumë i sigurt, janë shumë trall ata që kanë dalë, kanë protestuar. Shumë nga ata as nuk kanë marrë mundim i fare, as kanë dalë ndonjëherë, as janë shprehur ndonjëherë, din të thonë ndonjë kështu, ndonjë të shar kur dalin në këto vox popi, sigur ja ka fajin ajo gazetaria që po bën atë, e kupton. Shanat gazetare, po ka bën. E kupton ku jemi ne plak tash. Edhe kjo është me të gjitha, më unë e vëre, shiko, se nuk do të futim detaje, do me thënë se edhe preken njërës ndryshme që mos ti përmend me emra, po ka pasur rastet, më thënë, moshat e grave që nga 40 ose nga 30 deri në 50 vjetë që janë në punë, do me thënë, për to fabrika dhe më dhaja dhe gjirat e tjera, edhe kur shtypen me këma plak, kur i vete njërës në mëndje, do me thënë që moj, edhe e lem punë në zate, do me bojkotojmë që ti thrasim me enda, se na morë në shpirin, na ishin e, në jemi duke punuar, po punojmë si kafsh, po punojmë si gomari. Jo, plako, tjerë thoi, po ti, ja qa do bes, po ja dolim qa do bem. O, po ti e kënë të rezi, o, po kush do dali, ti do dalish. E, po do të eshi nga puna, do eshi nga puna. Po jo pra, o dele, se du të dalim gjithë, po dalim 200 punëtorë, nga 200 punëtorë që janë, what the fuck, qa do bëj? Kanë qenë disa slogane, janë disa enciklopedi marxiste shqiptarë që kam lezuar, ishte vepra më madhe partis njëri u ri. Kjo është vepra më madhe partis. Edhe, a i njëri u ri, janë këto vjetri që po plakën tani. Edhe njëri i ri akoma, i mentalitet akoma po na merr në qafë. Njëri i ri është të gjithë, është brenda nesh. Po, është brenda nesh. Siç do të thotë që ky njeriu i ri nuk është aq i ri më, është i vjetër, është. Nuk është i ri, është janë këto pensionistat. Po them te kjo futet se po e kam menduar thellë atë sepse nuk dua që të fyë njerëz se të bëjnë kështu deklaratë diletante. Po ideja është këtu. Historia e Shqipërisë, sidomos të vitet pas gjatë tranzicionit, janë të mbushura me episode ku shqiptarëve i jepet mundësia që të mbajnë përgjegjësi personale, por refuzojnë. E para sigurisht rënja e komunizmit, që nuk hapëm dosje, vendosëm që ato dialogjit e vështira që bëri Gjermania Lindore, ne komplet i linim, mos i bënim fare ato. Mos ta gjykonim riciklimin e elitës, mos ta diskutonim fare këtë gjë. Një tjetër ishte në 97-ën, njerëzit që bën veprime financiare të pashëndeshme dhe të gabuara, që pritën të merrin disa përfitime as pak të arsyeshme nga investimet false të sudja. Këta, në vend që pranonin përgjegjësinë e investimeve tyre, vendosën që në Shqipëri kishte luftë civile, që di ata nuk e bën në gjak ftohtësi këtë gjë. Po është thjesht pjesë e problemit të madh që ideja përgjegjësisë personale në Shqipëri mungon thellë. Edhe është pikërisht kjo mentalitet që zakonisht gjendet në ideologjitë majta që po e vuajnë edhe këta studentët e rinj. Ky është një problem. Edhe një problem tjetër se nuk do të tukem sikur po bëj monolog. Ky është problem me përgjegjësia personale, po një problem tjetër është edhe mënyra se si ne shikojmë arsimin. Në Shqipëri ka qenë në rastin tim edhe breza më parë, kur je në zonën e mirë do shkosh për mjeksi. Kjo ka qenë për herë. Pilesi ishte komplimenti që jepin zyshat, ose duhet shkosh jashtë, ose ky është për jashtë, ose ky është për mjeksi. Edhe që këtu është mentaliteti shumë i gabuar. Ti diskutove te një podcast, te një podcast më parë, ku ideja është që nëse ne krijojmë këtë model
hierarki, në këtë hierarki vlerash në shoqërinë tonë, ku nëse je nxënës i mirë do bësh mjek, atëherë sigurisht që shumë prej këtyre nxënësave të mirë do duan dalin jashtë, se njerëz duan sfidojnë veten, duan shkojnë për diçka më të mirë, sidomos një komb i vogël emigrantësh sigurisht që do shikojnë dalin jashtë. Prandaj është problemi jo vetëm te përgjegjësia personale, por edhe te hierarkia vlerave që ne japim të rinjve. Sigurisht nëse më të mirët do duan të shkojnë jashtë, atëherë kë grup që ti zgjedh për të shkuar për mjekësi, nuk i do jenë të gjithë të drejtuar drejt praktikave klinike. Do më thënë edhe kjo është një problem, nga që në Shqipëri s'ka industri, inxhinieria nuk respektohet si duhet, juridiku është bërë shaka. Po qa edhe... industrie thojt, orë tani të rritë të shtremë të flasim drejt. Ora në Shqipëri turpërohet ai me shkollë plak. I thonë një budalla atje vetë mësoa aty. Ha mësoti çka kush ka parë ajër në shkolla. Do të nxjerrë kemi thosh ka vajtur kam mësuar ajë budalla ai drejtë si çka ka call center të punosh. Do thonë o plak kam studiuar për gjumë eksi. Po ja çka do bëhet ai një copë mësuesi të dalje për çka punohet ai atë mësues. Po çka fizika do të thonë. Mësuesi ka që është krye profesion, po ta marrësh në thelb, jo për ndonjë gjë. Unë kam pasur me shumë dëshirë për Zotin lart, nëse gjeni do e bëja me shumë dëshirë. Qose do më jepi ndonjëherë mundësia këto në Shqipëri, është të tregojnë me gishtë, thonë ky është budallar. Po çka e psikopata bën vetë vetë studionin për nxënësit për gjeografi ra për gjëra, apo për çfarë vinë atje, çfarë do bëhet, çfarë kusha, çfarë do bësh me gjeografi, çfarë do ku do vesh ti me gjeografi, kupton? Kemi një far lloj mënyre, domethënë një harbutëri, një makutëri, një gjë domethënë që ku e ku ta gjesh një arsye më shumë për ta ulur tjetrin, për ta denigruar, për ta ulur motivimin, për ta bërë të ndihet keq, për ta bërë të ndihet i pavlefshëm, vetëm për to në mundëm. Shumë rrallë në Shqipëri të qëllon që një i huaj jo në kuptimin nga jashtë shtetit, po një person që nuk e njef, të tregohet pozitiv, do me thënë, dhe të flasi që shoh, oh, bravo, shumë interesante, do me thënë, më të arish gjëra, shumë rrallë ndodhë, dhe ndodhë zakonisht me njërës që kanë pasur historit në gjashme vete dhe tjere tjere, dhe të gjithë tjeret, ore la, ore këtë këtë probleme dhe me sjasë njëri tjetër dhe la, në përlajgjën, për qytet dhe voglën, për fisën, për gjëra, i vete tje qonë qënë një ingjineri, e po, a e qa ingjineri, e qa të betru, ja, vajtë një benë ata, rranë ato në durë, si i zërezojë të rimeti, unë do e qëgër mjekësi, vla kanë lek mjekësi, vla bejnë lek ata mjekësi, se këtë partë sa lek marrën ata. Oro, pra ku t'i kesh, se ti e problemin, që se ti fëmijës ja ke ngullur në kokë që do vej në mjekësia dhe do vej, do bej lek, do mbushi gjepat me lek, se ku por i zo, i marim lek ato atje. Normalisht, a jesh i predispozuar të bëja të punë. Oro, më sotri, si mund të dija i diçka të ndryshe në që se gjdoj gjë që i është shqyër, si nga familja, si nga rethi, si nga fisi, si nga qyteti, si nga fshati, jesh gjëja që do veshër mjekësi vlaj dhe do bëhesh me lek. Hajde dalin tani të pyesim disa nga ata studentët kanë dëshirë të bëjnë mjekse, duan të jenë mjek ndihmë njerëz. Jo më shumë se gjysma. Jo më shumë se gjysma, ta kesh sigurt. Sërse kam bërë studim statistikor që ta them këtë, po jo të gjithë, sepse nuk po optimizimi nuk lejon një gjë të tillë. Ti po optimizon për të ardhurat, për stabilitet financiar edhe për aprovim shoqëror. Dale, bëj çik reklam, më fal, më faqen depres. Bëj çik reklam podcastit, marr një birë tjetër se u nxeva tash. Okay, atëherë, Buçi Podcast është një podcast që për shumë kohësh ka ndikuar në krijimin e një shoqërie dhe një diskursi të hapur. Buçi Podcast është gjithmonë aty për ju. Buçi Podcast di çfarë zgjedh, jo kjo është Big Market. Buçi Podcast ishte pronti ajo ditë. Dhe mami mi bërë gjithë për Jani Noni, jemi një brezi gjithë që kënga jonë në soundtracku i gjithë brezi tonë do jetë ajo Jani Noni. Feti, bëj pak reklam podcastit, kishë ikur tjetoj unë. Në fakt, Loni më ka marrë peng, unë jam të dhoma në gjithur, nuk më lejon shikoj familjen tito, ju lutem fris në ndim. Ju lutem në ndimoni. Okej, okay, unë kjo dhe kërë dhe episodi, 4 ditë më vonë pres njërës dhëmë, të vinë të ting, sa një makës i ma, auf! We ask the questions. Ajo është super joke, plako, ajo është nga më perfekte mundshme. Yeah, është super. Po, si po thonë tani, situata keqë në Shqipëri. Situata, ajo është shumë problem, si shteti, nëse është si ajo që edhe të puna ime, funksionet për cila ti optimizon. Edhe ajo pastaj cakton natyrën e produktit. Qose një ri, një 18 vjeçar optimizon për aprovim shoqëror, stabilitet financiar, edhe
garanci akademike, atëherë nuk është të thënë që produkti këtyre do të jetë shërbimi ndaj pacientit. Nuk është ky qëllimi. Plus që është edhe ajo tjetra që është në prap lidhet me këtë drishkurtësi marksiste, që mjeku duhet të jetë se s'bën klinicien, mjeku duhet të jetë se s'bën në marrëdhënie me pacientin, ku në të gjithë botën shkolla mjekësisë mund të jetë, mund bësh researcher, mund bësh kërkim në shëndet publik, mund bësh gjitha këto gjëra, kurse në Shqipëri është mjekësi e përgjithshme, një specializim edhe këto. Prandaj është që në fillim është drishkurtër formimi që ne japim trinjve. Po ti po thoj optimizimi e gjithë. O plak, ti e kupton që nuk ke, ore valla, kemi gërryer si bërthama plak. Kupton? Shiko, unë nuk e them gjë që është gjë e keqe, më që edhe kam përmendur disa herë, nuk është asnjë gjë e keqe të duash mirëqenie financiare etj. Por në profesione të tilla të rrezikshmërisë lart plak, nuk mund të futesh ti se duhet të bësh lekë plak. E kupton se ka lekë. Kupton? Se nëse të futesh me rrezik, pse nuk futesh kështu? Ik puno naftëtar në Texas për shembull. Po. E kupton dhe super lekë ajo, po është jetë shkërdhat për atë punë. E kupton? Punëtor ndërtimi, ustallar ndërtimi, mjeshtër ndërtimi në Shqipëri, deri para 10-15 viteve, domethënë ka bër lekë të madh. Po hajde, çoj e bëjmë. Çoj është dorën 4 që është çoj i sa im. Merrte autobusin për ditë ditën ka vaj, punonte gjithë ditën si çembir çeni atje sikur i ki, sikur s'kishte butante edhe vinte prap me autobus 3 orë. 3 orë vaje, 3 orë ardhje dhe 10 orë punë në ndërtim gjithë ditën, edhe kur vinte ne normalisht ishte i lot. Punoi mirë, domethënë e kaloi atë statusin e varfërisë. Ne i kishim domethënë, nuk kishin pasur, nuk diskutoi asnjëherë, po i kishim. Po sa nga ata e kanë arritur atë gjë? Sa veta e kanë thënë vetes se diçka do bëjun, unë do punoj vërtet shumë fort, sepse ishin gjëja që unë e bëj shumë mirë dhe kam familje për kështu etj. As pak se bëjmë plagë. Ka një gryksi sipërfaqësore. Unë nuk kam asnjë problemi me një farë, nëse njëri ka një business plan, thotë, o plagë, unë jam mjeku i veshëve më i miri në Ballkan. Therefore, unë do iki, do punoj në Serbi, do iki në Gjermani dhe kur të marr ca gjëra, unë vllaj do vi, do hap një super klinik me çmime që jetë në qiell. Ati robi unë jap dorën, edhe e puth në ball. Sepse ai ka një plan në plak, bën diçka, e bën me qef, e di që e bën mirë, edhe e di që unë do ta shfrytëzoj në mënyrë më të mirë të mundshme. Edhe normalisht se çdo njeri ato do bënte, dhe çdo njeri ato do të bëjë, sa ajo është konkurenca e shëndetshme. Edhe duhet, po. Kuptoj. Duhet thjesht që të sqarojmë këtë. E para për këtë nuk kanë faj dhe s'duhet të mbahen përgjegjës të rinjt, edhe studentat e mjekësisë as maturantët. Se Nuk është faj tyre. Kjo shoqëri e kemi krijuar ne. Çdo ditë ne kemi votuar në krijimin e kësaj shoqërie, me postimet tona, me vendimet tona, me mënyrën se si qasemi ndaj problemeve të përditshme. Për herë ne kemi votuar në krijimin e kësaj gjendje që është tani. Nuk zgjidhet kjo gjendje duke patur jo vetëm mungesë diskutimi, që gjithmonë është komplet në mungesë. Sigurisht ne nuk zgjidhet duke i mbajtur njerëzit me zor këtu, duke i mbajtur peng diplomën. Sigurisht që është problem, thjesht zgjidhja është shumë idiote. Zgjidhja është një zgjidhje, një fjalimshe për një problem shumë afatgjatë. Ulja, shiko, para se të vemi atje, ideja është se, shiko, dëgjoj vllai, tani ma ta them unë si e mendoj, unë edhe më korrigjon nëse kam gabim. Patjetër vllai, nuk po them vret zoti plak, thua se kanë fajin gjimnazistët apo studentët, as pak o vllai dashur, zim gjithë jemi shu po. Gjimnazistët, okay, më vllai. Po dikush e kanë fajin vetëm një faj ka studentët. Që sa herë ndodhin gjëra të tilla. Qohen, o, po ne s'kemi kushte, ne s'kemi research, ne nuk kemi asnjë gjë pse po na bëni ju këtë. Dhe kjo është tash i dy plako e kupton, është njëri ta ka vënë këmbën në qafë, gjatë gjithë kohës, ta mban me një presion ku dëgjon 10 bar. Kur presioni të vete 15 bar, thotë ti, o, po ti ma kesh 10 bar më që më përpara, pse po ma shton prapë? Ne, po. Po jo më plak, ti tani në qofë se të problemet janë konsistente, ke aq vite që nuk ketë, po të dil pra, se nuk del për gjëra më të vogla ti, se ku nuk del për gjëra më të vogla, ti e lë të kuptoj ata autokratin, atë që në e biri që një që është atje si, për që jepi se në bankë, vëllaj. Fix, ja. Janë votat e vogla që jepën për ditë, kjo është thjesht një kulmim që ka koç do vinte kjo. 10 vite qeveri socialiste, kjo do ndodhë të herë të vonë. Ore, mamaja ime, kur isha unë në gjimnaz, dhe me thënë, unë kisha turpa të ere, dhe me thënë, mamaja, haj, me profesorët, me thënë, isha ato 3-4 që donin kurse, gjera, për shumë, haj, mamaja ime, fjallë për fjallë. Mua, dhe me thënë, më sistemon të mirë, dhe me thënë, po,
në sytë mësuesit gjithmonë në background tim domethënë që thoshë po e dale, e ka bërë, s'e ka bërë, çfarë s'e ka bërë. Shumica e prindërve domethënë nuk e marrin parasysh fare nxënësin e vllavet, e kupton? Jan atëre kur ishim ne ishim 45 veta në klasë plak. E kupton tash ti? Dale vllai, si u fut kanë 45 veta në klasë? Kujti kur i bie radha ti? E ke parasysh? Edhe nga aty është gjeneza, është fiksa ajo që thua ti ajo vota e vogël. Ora ne nuk dinë të bëj politikë, prindërit tanë nuk dinë të bëj politikë, nuk dinë që po të mblidhet gjithë lagja ime tash, domethënë se u gjon, i mungon një kabull apo plak, e kupton. Po të bëj njëri një peticion se një mësues, një intelektual do jetë në gjithë lagjën. Të marrë të formojë një letër, të mbledhë firma, t'ia dërgojë kryetarit bashkisë, janë të detyruar me ligj ata. Edhe po ta anashkalojnë, të paktën të detyruar me ligj ta marrin në çështje. Do të injorojnë, do të marrin një vendim kundër teje, por aty ti ke një bazë për ta ndjekur çështjen, e kupton. Por ne nuk kemi më asnjë nga këto plak. Nuk e merr më njerëj mundimin në plak. O, doriu gjithë jetën aty. Po mirë tash. Qose ti jo, ti jo, ti jo, ti jo, ti jo, ti jo, po tani dikush do ta bëj këtë, se vetë nga qelli nuk të bie. Ujku për të ngrënë dele tash. Nuk do t'i vej mendja ujkut vet. E po, shi se kam ngrënë shumë dele unë, por ta bëj pushim sa. Po, fix kjo është me fjalim shumë vend kjo, se detyra çdo qeverie në radh par është që të zgjidhet edhe të vazhdojë të mbijetojë. Nuk është as që të fitoj, as që të përmirësoj vendin. Detyra numër 1 e çdo entiteti që ekziston, që nuk është pjesë e ambientit, që është një limit materie, është që të vazhdojë të ekzistojë. Kështu që sigurisht do bëj gjithçka për të zgjedhur, e sigurisht do bëj gjithçka për të avancuar interesat e veta që çojnë drejt kësaj zgjedhjeje. Nëse ndodh që kjo përmirëson Shqipërinë, shumë mirë. Nëse jo, prapa ata do vazhdojnë të zgjidhen. E di sa një mund të ishte ke gabim këtu. E disa njerëz që kur thua ti për shembull ecim me parimet tash që i kanë lexuar diku, jo po ato qeveria është për të shërbyer popullit. O plak, është entitet, çdo lloj entiteti në Ruzullin Tokson, nuk ka asnjë entitet që ekziston për një të mirë të tjetrit. Unë si Bleon ekzistoj, ç'është detyra ime e parë, të mbijetoj vetë si njerëz. Po. Edhe të jem në mirëqenie, të kem një fargje. Në momentin që unë kam arritur këto, atëherë edhe mundet, një përqindje e vogël, pa mundet, që unë të interesohem të japim gjë komunitetit. Mundet. E kupton? Por gjithmonë çdo bazë, çdo grupim, çdo religion, çdo gjë, çdo fabulë e krijuar nga njerëzimi, çdo prallë ka detyrën primare për të mbijetuar plak, e kupton? Edhe në sa më përpara ta kuptojmë këtë, aq më mirë do jemi. Ne jemi me idenë, dhe më dhe është ideja e krimi çdo sistemi që këto interesat e përbashkëta të mbijetesës personale, so interesat individuale të mbijetesës personale, mbasë se mund të sjellë një të mirë kolektive. Shpresojmë që në një, dhe më dhe numër të pafundëm rastesh, rezultantja të jetë pozitive, po kjo nuk është të garantuar. Kemi një histori të tërë që nuk është të garantuar, e dimë shumë mirë që mund mos ndodhi. Edhe njerëzit habitan kur nuk ndodh. Kjo më çuditshëm. Nuk bën sens, pse më s'është provuar. Ndër vite është provuar, e kupton? Dhe më për këtë gjë më vjen inat, e kupton? Se tani nuk e kam dëgjuar gjithmonë për këtë emision në të plakshën që nuk shifen më se janë bërë të shpifura. E dëgjoj gjithmonë që thonë që oh, po shteti që nuk kontrollohet vidhet. Oh, po spati kontroll kështu. Po kush do ta kontrollojë më plak? Po. Kush ta kontrolloj? Nëse ti nuk e bën apo s'është detyra e tij, apo detyra e tij, po nëse ti e jep gjithmonë, oh, po është vetëm i delegon, po është aty është kështu, oh, kalla, unë do iki të punoj. Po se brapa po të vjedhin valla për ditë. Unë e di që ti je shumë i lodhur, unë e di që ti po të bie bret ku gjithë ditën valla, se po punon po prashit ullin, ku dëgjon çfarë po bën. Të drejtë ke. Zoti është me ty. Po ideja desh duhet të jesh ti me veten në plak, duhet të dalësh ti të mbrosh veten tënde, e kupton? Është banaliteti i të keqes, nuk dua të spoil të filmin Oppenheimer, por kjo përdor një shembull tjetër. Është banaliteti i të keqes që ndodh për shembull në shumë regjime totalitare. Është një figurë kryesore që është figura supremaciste, janë edhe të tjerë që mundohen të shërbejnë kësaj figure, janë pastaj të tjerë që mundohen të shërbejnë atyre që shërbejnë, edhe faji mbetet jetim, edhe ja vën fajin sistemit pastaj. Kjo është ideja, të gjithë mundohen. Ata, po, jo ne, ata të tjerë, ata ditë të larë. Po, kjo më tremon në qeveritë mdhaja, se në qeveritë mdhaja është një aparat i malë abstrakt njerëzish, ti shumicën nuk i njef, nuk i ke zgjedhur, edhe këta thjesht duan që të vazhdojnë të jenë punë, duan që të avancojnë karrierën e tyre, edhe janë në një sistem që askush nuk e kupton si funksionon në tërësi, gjithë din atë kanalin e tyre të vogël. Edhe prandaj pastaj pyesim si ka mundësi që ndodhin gjenocide çdo dekadë, sepse shumica e njerëzve nuk janë e kuptojnë që situata është bërë e tillë kur është tepër vonë.
Qoftë njerëz të jashtëm, qoftë njerëz të brendshëm. Nuk e mendoj atë që e kuptojnë që është bërë tillë kur është e provon. Unë mendoj të kundërtën plak. Unë mendoj që ata e dinë shumë mirë se çfarë përndodh. Thjesht ata në vend që të rezistojnë e justifikojnë atë çfarë po ndodh deri në momentin që i zën rrota bishtin dhe që i prek vetë. Po, është mirë më mirë për ta thënë. Domethënë thjesht justifikojnë, gjen mënyra derisa momentin që është e provon, kur vjen rasti që output-i sistemit të shiqar për të kuptuar, atëherë është e provon, atëherë nuk ka më. E kupton dhe si diku jemi ne. E kupton se nga jemi ne. Nassim Taleb ka një libër Skin in the Game, edhe aty argumenton se si çdo entitet i madh mund të jetë një korporat për shemb, ku thonë ose kam si filan korporat për shfrytëzon njerëzin Kongo, sepse shumica njerëz në atë korporat duan që të vazhdojnë punën e tyre, duan që bilanci të jetë pozitiv, duan që të çojnë bukën në shtëpi, edhe nuk e shikojnë projektin afatgjat. Partia që do që të zgjidhet në mandatin tjetër, pasaj në mandatin tjetër është pas 4 vitesh prap, rallë shikojnë që do ndodhi pas 50, kur ata dalin pensionet së kur të desin. Edhe nuk kanë skin in the game. Nuk kanë skin in the game. Pak të një korporat hajtë se ka halën e falimentimit, dikur, tani prap dhe i bail out. Dikur kishin halën e falimentimit. Tani qeveria s'falimenton kur. Qeveria thjesht mund të mos zgjidhet ose mund të duhet që të shpik një artificë tjetër zgjedhore, si të manipuloj njerëzit. Por duke mos patur këtë frikën e falimentimit, nuk kanë skin in the game. Edhe ky aparat thjesht sa vjen e zmadhohet më shumë edhe bëhet më abstrakt, edhe askush nuk merr vesh çando. Ora, unë nuk merrem fare me këto, por e kam unë hamequr gjien, domethënë nuk merrem unë me as me PS-n as me DRAM në plaksë këto. Çdo gjë që po ndodh tani, domethënë gjithë skandali mbi skandali këto studentëve të gjitha, janë të pritshme për mua. Kjo është thjesht e logjikshme. Në një ekuacion që i fut gjitha variablat për shkakun çdo gjë që po ndodh tash është thjesht as më pak as më shumë e pritshme nga ato. Po. Problemi është që ti nuk ke alternativë vëllai dashur, kupton? Ata që janë alternativa e parë janë të korruptuar. Alternativa e parë, domethënë 1.2-shi janë ujqit e vjetër që janë të gllabëruar, edhe të tjerët janë hajdut. Këta të rinj nuk janë asnjë lloj gjokundi, domethënë nuk e vura re që nuk e di, kanë ndryshuar dhe shumë opinionet fundit, domethënë gjithë ato praktikë vogla janë pothuajse inekzistente, fatkeqësisht nuk e di pse. Janë pothuajse inekzistente, një. E dyta, shikoj atë Alin Çojë televizis bash, për shkakun nuk e di se si lidhet i ka, ai ka faqen Instagram për shkakun studentash që janë te Universiteti i Tiranës. Në 4 poste 3 i ka për atë, e kupton. Ai është kulti individit i pastër. Që ai duhet të ishte pikërisht ai duhet të ishte, kanë shumë njerëz kanë shpresën atë. Edhe ai duhet të ishte ndryshimi për gjithë ato derat vetë, i kla Python do sjellim konkurrencën, do të hapim këtë, do të bëjmë këtë. Unë jam fan si fort, unë jam shumë fan si mirë i Adriatic Club-it. Po ti zotri i dashur, ma ke thënë para 4 muajsh më do sjellim konkurrencën. Po. Si? How the fuck? E kupton, unë di se si do sillet konkurrencë, e di që duhet konkurrencë, nuk jam butallah, e kupton, nuk jam idiot, nuk kam ardhur nga hëna. E kupton? Për konkurrencë. Do ta bëjmë Shqipërinë më të mirë madje. Po. Duke bërë Shqipërinë vend më të mirë, pa ja ta them unë, duke bërë Shqipërinë vend më të mirë, duke sjellë reforma që mos kemi korrupsion. Unë po ta them, ja, kështu është. Duke bërë Shqipërinë vend më të mirë. Po faleminderit. A janë gjëra të keq? Ti thua janë gjëra të keq. Le ti bëj më mirë. Ja, u zgjidhe, shef. Askurse kishte menduar. Kjo është ajo që you feel bad, don't feel bad. Mos u ndjekë. Si thoshin prit. Thua një dua, pi pa kuj. Ke depresion. Jo, më duke se kam depresion, po pi pra pa kujt, i spi uj kur, pra ndaj i këtë depresion. Është sistematike, plako, dhe po themi, deri tani nuk ka dalë kohë, mendoj se një njëri që do, e di kush dhe mendoj unë përshamu që është njëri që nuk ka për të futur asinë politikës, për të duhet të futur është aji rezi, aji profesori që dirigjon atë emisionin armiku i popullit e kaçorelësi. Po. Që ka thënë, dua qeveri të vogël, jo, dua qeveri të vogël dhe taksa të ulta, i thash, bravo. Ja, e kupton, ka një mënyrë shumë të thjeshtë, fletin çikin si nga ne, si nga ju, nuk e di nga është fikse, mund të jetë nga zona jonë, por gjithsesi, plako nuk intereson fare, atë i merret me gjëra të thjeshta, e kupton, ishte një ditë i ftuar dhe është bërë virale a video madje, se më ka dalë 3-4 herë, domethënë që ata po pyesin një për RAM ajo për gjithë ato. Y tha, "Karar, ti ke gocat në klasë të parë," tha, e kupton, duke shar njëra tjetër nga ropët e gjithë atyre të tjerë. Ne kemi degraduar në gjendje, ju po thoni, pse bën ai atë që ai ka bërë gjithmonë. Ka një mesazh më të qartë. Por problemi është këtu që mungon një diskurs, për shembull, duhet të them të ajo përgjegjësisë personale se ka shumë rëndësi për mua, se është një kolektivizim shumë i dëmshëm.
Për shembull, nëse gjon intervistat e Edi Ramës dhe Gramos Ruçit ose të funksionarëve të lartë të Partisë Socialiste, përfshir këtu edhe Fatos Nanën, si kam studiuar më vëmendje, gjithë intervistat e tyre janë në YouTube, shumë i janë me Blendi Fevzion. Për herë përmendim Blendin. Normalisht. Okay, do flasim më vonë për Blendin, se Blendi. O xheros, Blendi është meme. Ishte një foto sa them të ishte një që flet Blendi ku ka vizituar vendet e botës që ka vizituar, edhe ishte një sharje i kopërgjes. Borgjes. Imagjino, e ka shkruar personi Borgjes, i ka thënë shokëve, e kam qirë opt plak, çaj kam vënë Blendi, e kam lënë. Pa fjalë. Tash Borgjes plak. Tash Borgjes e nuk u trëmba fare. Ska që a thot dhe më tani, a kam bill going fare. E a shkruajta me shkronja kapitale. Po, ishte pastaj, janë këto intervjisa në Blendi Fevzionë dhe gjithë thonë këtë gjë. Gjithë kjo është kur kërkon edhe intervjisë Edi Ramës me Grita Duan, prapë thot një të gjë. Unë nuk dhe futësham politikë, po më bëri situata. Dhe më thënë, këta nuk donin, po thjerë situata i thiri, i thiri forca madhore, edhe i bëri që të ishin pjesë politikës për të nëndimuar ne, edhe ata thanë, ah, e vetja mënyrë që t'jem politikanë, se s'ka mundësi. Dhe më thënë, gjithë ta këshu e kanë, dhe më thënë, këta, jo vetëm që vendimet të varën përgjësi, po dhe për prezensën e tyre politike, kërkon të bëjnë produkt të rasisë. Shikojnë intervjisa, shumë interesante, gjithë thonë një të njëtë njëtë, thjesht me fëtyrat të ndryshme, që edhe futin politike ka qenë, jo mësa ashtu ishte situata, edhe Sali Berisha dhe e thokë të, jo nga që shkruaja, edhe përfundova duke qenë lider i lëvizjes, edhe pastaj u bëra kryetar, edhe tani kam 100 vjet në jetën politike. Nga rastësia të thërret, është një thirrje e brendshme. Më thënë, është komplet një kështu abstragim total i përgjegjësisë për gabimet. Unë se kuptoj për të, do me thënë të, përshumë në që se unë nesër pasisë të të bëhesha politika, nuk e din që se do ishte diçka që më përqenë në fakt, u analizoj shumë racionalisht gjërat për të marrë me gjitha intrigat e politikës, po që, do e thasha dhe po, kësha i qefë, do e të isha politika, do e të bëhe diçka, që po kemi ka, që të thënë, je verë dhe situatë. Gjitha thënë, je punë se kam qefë, a fitoj dhe ky kryetari i bashkisë Shkodër, fitoj kandidat për kryetar bashkije, që është shumë pozicion politik. Se po kandidon si një parti, jo nëse kam qef politikën, vla, nuk më pëlqen shumë politika. Je kandidat për kryetar bashkisë, nuk pëlqen politika. Si thua, jo, nuk aty, pëlqen seks, se po bëj porno. Ka... Si aty... më pëlqen të ekspozohem, nuk pëlqen të ekspozohem, aty ka gjatë punjave gjëroj porno. Shiko, edhe një të vërtet ka aty zemra, e kupton. E vërtet aty është po, nuk i pëlqen politika plako sepse ata futen për biznes, ata futen për shfatje, nuk futen për të bërë politik plak. E kupton, kështu që është kjo, se është një pozicion aq paradoksal të qenit politikan, se është një set aftësi që s'ka lidhje me njëra tjetrën. Aftësi që duan për të fituar zgjedhjet, s'ka lidhje fare me aftësi që duan për të menaxhuar mirë një qytet. Janë komplet ndryshe. Aftësia që duan për të qenë i pëlqyeshëm, për të folur në shtyp, është shumë ndryshe nga aje i aftë për jetë sistem njerëzit. Kështu pra dikur më plak, edhe në perëndim ka degraduar drejt ku, po dikur standardi ishte që Uliadi është karizmatik, fiton zgjedhjet, do e bëjmë mayor, do e bëjmë kryetar bashkie. Edhe për të zgjidhur probleme ti, vllai do merrje një urbanist, një inxhinier, një mjek, të gjitha do e kishe këshillin, do e kishe të këshilli bashkia, ishin këshilltarët e kryetarit bashkisë, gjithë të sinë ishin të diskutohesh, të bëheshin gjëra dhe në këtë mënyrë tamam me këshilltarë, domethënë, është alderman i thon ata në Amerikë, domethënë që vendosin për ato njësitë e vogla të tyre. Të gjitha do votoni pasaj që bëhet, ka kuptim, s'ka kuptim, e kupton? Kjo nuk funksionon më plak. E di pse nuk funksionon, se para fare ata, ai që është në krye nuk e ka idenë, se nuk është detyra e tij të sjellë ide të reja. Kurse ata që i kanë detyrë për këtë, ata janë klientat e tij. E kupton? Çto është? Edhe plus që fakti që ti të zgjidhesh, se ka njerëz që dinë të zgjidhen mirë, dinë se si dinë përdorin mjetet e manipulimit mas, dinë se si të diseminojnë informacion, dinë se si të gënjejnë, që nuk të rregon që nëse i ke këto aftësi, di dhe të rekrutosh mirë. Janë komplet aftësi të ndryshme. Domethënë është ky kjo dikotomi e aftësive për të zgjedhur dhe aftësive për të qenë një person i mirë në detyrën për cilën je zgjedhur. Janë dy gjëra shumë të ndryshme që se di se pse akoma mendojmë që janë njësoj. Po sepse ne nuk kemi të bindur me faktin që një inxhinier i mirë është inxhinier i mirë, por nuk e ka iden fare se ç'a bën mitokondria për shembull kot. Po. Po ne kemi gjithmonë shprint, e kuptoj, ne jemi medieval plak. Ne jemi në mesjet më zemra ne mendonim se ai i mbreti është i ardhur nga qielli dhe i di gjitha. Ne dimë se Edi Rama i bëj gjitha plak.
Edhe ai ja bën gjefin atyre, kupton, del një projekt, del ai shikon projektin arkitekturor. Del një ekspozit, vete ai viziton ekspozitën. Bën një koncert, vete ku dëgjon, shikon notat muzikore. Bëhet një rrugë, del aty shikon rrugën. Po të qifësha arro, po ku diti se qa i dhe trukës e nga kota që i... A shme pa, a i tjesht thot këto plaka janë kuqe, nuk shkojnë me estetikën, mund t'a bën një estetikën për ndryshë. Pikërish, për të nga shi ti... Ate thot zakonishtë. Dhe njerës të e, po shiko pra se ajo pliqëria që thua, ti këtë të keqe ka, kupton se veta e ty, e pa i erdi veta, erdi dore pare. Plako nuk duhet jetë fare e aty, e kupton? Po, fix. Why the fuck, ishtë njeriu i pari i vendit, është duke kontroluar rrugën. Për çaj, ku i ke punëtorët vëlla? Ku i ke këshiltarët, inxhinierët? Për çfarë po i paguan ata? Po dalet ta shikosh vet. Te është kjo idea kulti individit që the ti që duhet jetë aty. Patjetër duhet që të shfaqe, se tregon që po punojmë. Duan këtë, është kjo pra duan një qeveri që t'i llastoj. Shumica e shqiptarëve, mosha prindërve tanë dhe më sipër, duan që qeveria të jetë e pranishme, duan që s'ka shtet, kur ankon s'ka shtet. Që kur është shumë një shtet i madh i mirë, çfarë garanton ty që një qeveri e madhe do të jetë mirë? Thjesht ka më shumë njerëz. Asnjë problem nuk është zgjidhur me atë marrim çik më shumë njerëz që ne hapin mend. Askush s'ka thënë këtë gjë. A pra, po e kupton ti, hajde ta kupton njerëzit e tjerë. Kemi një problem, hajde thrasim më shumë shqiptar. E kupton tash ti? E ku jemi ne tani? Ore. Ideja është, nuk e dini kush më ka thënë fix në një podcast të kaluar, më ka thënë që jemi adoleshenci si kulturë. Ne jemi, e si jemi ne? Ne jemi si gjithë kulturë shqiptare, brenda Shqipërisë, po themi se nuk e di si janë trevat e tjera shqiptare, po brenda Shqipërisë ne jemi si një vajzë në pubertet. Me bark jashtë dhe duam... By any means necessary, me çdo lloj kushti të marrin vëmendjen e atij më të fortit që luan futboll. Po, duam të biem në sy më i fortë në Amerikë, po. Vetë ti Roma ku dëgjon unë vajgurore në Dimar. Ti dal, erdhi këtu, u kartë ne për të ardhur, budalle të mutit. Ose ato plakat, se kuptoj. E ke djalin jashtë në migracion, ai ti del aty kërcen me Edi Ramën, are you fucking kidding me? Statistikisht ato e kanë djalin jashtë në migracion, edhe këtej dalin edhe s'ka gjë, kërcej me kriminalisht. E kupton? S'ka edhe brenda familjare, shiko, kjo, me të kthejmë tek ajo përgjithësia personale, do me thënë. Edhe brenda familjare, unë e kam, shushuzdoj, unë e kam, do me thënë, lidhjen e mirë me prindrit e mi, në bëjmë debate politike, kupton? Edhe në një herë kam unë gabim, normalisht, edhe mi vogël jam, edhe kam parë shumë herë, pak gjëra se ta kanë kaluar ata. Po në shpesh herë, do më thënë, në pjesë të vogla, do më thënë, filozofi të politike dhe rezistence, normalisht bëjmë debatë human në plakë, themi që, shiko, babse, e ku përshysh, to gjëra të a i vetë nuk do e ndryshoj, do më thënë, edhe bën sens, po shumë nuk e bëjnë të ola, shumë edhe nuk e lejojnë, e ka babalar, i ke, muna dy mos dilin protestet, dhe na eqin a puna, e kupton. Po, këtë, sa herë kam gjuar këtë fjali, është kjo ideja, gjithmonë është një apatie, se flasë edhe me emigrantët këtu, edhe me emigrantët kudo, edhe me shqiptarën Shqipëri. Është një apatie që, amëll se këta është një grup imaginar njerëzish, edhe ata po e bëjnë, se ne shqiptarët jemi të mirë, ne kur dalim jashtë jemi në rregull, ne jemi populli më i zgjuar në botë, po në Shqipëri këta s'po na lejnë. Këta që ne kemi këto janë, kupton ti, kjo duket të plako edhe kur dalim tash, jo po zgjuar shipe me vjetra, jo ne jemi pellaz, ne jemi kështu. Ne jemi aq të denigruar, ne jemi aq të mbaruar, e kupton? Po. Sa aty dallohet direkt ajo, kupton se në qoftë se ti e vetmja mënyrë që ty të ndihesh krenar është të fillosh të qëmtosh eset pseudo autorëve, domethënë, vetëm ajo të bën të ndihesh krenar, domethënë që ti je në një skter për momentin. Ti je aq keq për momentin sa nuk ke rrugë zgjidhje tjetër përveç se diçka e kaluar. Sepse we don't fucking dare, ne nuk as na shkon në mendje të mendojmë se çfarë mund të arrijmë në të ardhmen. Po, por ne kemi patur një universitet më të vjetër se Heidelberg ama. Aha. E shefti? Ja, ta mbylla gojen. Ne kemi pasur një universitet më të madh se Heidelbergu. Po, tani kemi as observator fizike, imagjino. Po, ti ke pasur një universitet më të vjetër se Heidelbergu ti daku, po deri 2014 dhe unë 2015 deri në 2016 nuk njeheshin diplomat zot. Po, bra. E kupton. Po se s'kan qenë nga universiteti imaginari i Durrësit, prandaj s'ja njoh. Këto i kemi... Më bëjmë e gurë në veshka, mua plak, më bëjmë e gurë në veshka, sa e shi të gjojë të më rritet guri direkt, bëjë zalë. Kemi në fazën e qytetërimeve, ne po flijojmë të rinjt,
në në shpresë të një përmirësimi në të ardhmen. Pra jemi si prandorit që bëjnë sakrifica njerëzore. Thjesht nuk po ja çajm zemrën aty në tempull, po po i presim të ardhmen. Këtyre 18 vjeçarëve, 23 vjeçarëve gjithë ky brezi, po i themi ik pirdhuni, sepse në rast se në të ardhmen do na duheni, atëherë duhet t'ju mbajmë këtu. Është fiks jemi në duan më farë, vendin. O Ulja, do të kuptojmë, duhet të kuptojmë diçka. Duhet të kuptojmë një gjë, unë jam i bindur te të masat. I dashur Veljat, nuk i intereson asnjë njeriu në atë vend se sa ikin. E vetmja gjë që intereson atyre është që si këtë ikjen ta monetarizojmë, si të përfitojmë nga ikja. Se sa ikin, se ku ikin, në mendin e vet ai i thotë të hiqë këtë, sa e mos në vera, ta nuk paska vdekur gjithë. Ideja është që unë të marrë diçka nga jo. Po, po. Fix, sepse edhe kjo ideja që jo po se po ikin, se ma kanë thënë edhe njërës të sun, dhe më thënë jam duke i ndërtuar argumentet në varsi të ati kampionit përfaqësues që kam bledhur nga bashkëveprimet në Shqipëri dhe në Instagram. Edhe një problem është jo po ikin, jo po të boshatisë të Shqipëria, s'do ketë elit, ose nuk do ketë elit shkencore. Edhe problemi këtu është njerëzit mund t'im bashkë me zorë, po njerëzit mund t'jenë prezente dhe fizik në Shqipëri edhe mos kontribojnë fare. Mund t'i kesh mjek këtu për 5 vite, të punojnë me zor, edhe mos t'japin asnjë lloj kontributi tjetër, thjesht i kenë syt për tikur. E di se këtë kam bërë kur isha në Shqipëri, kur kam qenë në gjimnaz në Shqipëri, gjithçka që e bëja ishte në funksion të se si ta aplikojun që t'iki. Gjithçka ishte në funksion të asaj gjëje. Këta do t'i kesh prapë, po jo për 2 vjet, por për 5. Nga ana tjetër, mund t'i kesh jashtë njerëzit, mund t'jesh një vend i vogël me diasporë të madhe, edhe këta njerëz të kontribojnë në njohuri, në konsulencë, qoftë edhe në internship ose në ardhje në vizitë. Por e gjitha vëlla, vlerë, nuk ka nevojë fare të tregojmë modest. Nuk kemi pse tregojmë modest ne, flako. Diaspora e Shqipërisë ka input në Shqipëri në proporcion, domethënë, sa përqindje janë të shkolluara kështu, shumë herë më shumë se sa ka ajo brenda Shqipërisë. Shumë herë më shumë. Edhe mua nuk më vjen turp fare ta thotë. Fatkeqësia këtu është në të gjithë në çdo lloj epoke historike është njëta gjë me Shqipërinë në plan. Duhet vi dikush nga jashtë që ka studiuar jashtë, që ka jetuar jashtë, që ka qenë në Itali, që ka qenë në Francë, që ka qenë në Turqi, në Perandorinë Otomane, e ti vi di thotë hajde, bashkohu. Prandaj, këtë se kuptoj, nuk e kuptojnë këta që të qenit është një përkufizim i shekullit 19 për një problem të shekullit 21. Të qenit në Shqipëri nuk do thotë që ti jesh fizikisht brenda konfive, do thotë që ti jesh aktiv në jetën sociale dhe akademike. Për ta bërë këtë, nuk ke nevojë që të të mbajnë me zor me diplomë aty. Mund të jesh jashtë i lumtur duke lulëzuar diku tjetër dhe të ndihmosh në mënyra të tjera, edhe mbase kulmon në rikthim ose jo. Por ky përkufizim që duhet të jesh këtu, të të shohim fizikisht që të kontribosh, është një përkufizim arkaik dhe shumë i dëmshëm. Ideja është tani, domethënë që unë nuk e kam shumë të vështirë që janë edhe vllai dashur, e kupton e di pse, sepse ja merr Leoni tash ti, ose merr Mars, që ishte te episodi i kaluar. E thon Shqip, më falin gjithë dëgjuesit dhe shikuesit e fjalorit. Edhe nuk na akari fare se çfarë bëhet në Shqipëri. Zero. Po. Po. Sepse ai shtet tek ne nuk ka ore vlla nuk jep asnjë nuk ka asnjë ndikimi te ai me vlla. Unë këto unë jam e punsuar tu, përsëri do marr në shtetin e dytë, mbas sa kohë etj etj. Neve nuk na hyn në gjëmb apo gjëmbi në thua. Ajo gjë apo. Ideja është që pse dalum, pse flasum, si budallaj që filloi brëtasë për podcaste në përgjithë të tjera, se s'na miqis na kanë ardhur komshinci. Por ideja është që më më dhimë se të plak. Po një, për është ajo që të ti që njërës nga që mendojnë ashtu e të akuzojnë ty për njëtën që ata nga që s'kanë e atë lojnë djenje patriotike do me thënë dhe të dhënit diçka, të akuzojnë ty që ti e bënë këtë që më përvëmëndje për gjërat e tjera. Po unë me shpirë, deri sa të ke fuqi ose deri sa të më ikë ky interes të kjo amëndësi, do mendojmë në mënyrë, si në mënyrë idiote, duke sharë, duke qeshur, si në mënyrë me këtë që më ato që mund të ndihmojë. Hajde të jap një shembull tash se sot që regjistrohet kjo, po. Kjo regjistrohet për gjithaj se dinë është regjistruar të shtunë, të martë në del. Sot është ka rënë një bojaxhi duke lyer muret,
Në Shqipëri ka rënë, ka mungesa e sigurisë, e kupton. Edhe unë përshikoja shumë faqe të tjera, do të thënë që bënin moral të kësaj që e kemi dhënë më përpara e tjerë e tjerë, thoshin që shiko, sepse ne e kemi thënë këtë më përpara dhe dinim që do ndodhte dhe nxirnin në foto ca skela, pasaj nxirnin në foto ca nga ato që e kështu që kanë një kështu si hakn që mund të mbërthesh diku, që nuk është standardi. Se të flasim drejt, do të thënë unë atë punë bëj për ditë, pra të paguam. E kupton. Tani në për lyerje, për ngjyrje, për stuvatime, për punë, domethënë është një lloj skele që është izoluar, domethënë, jo në kuptimin që është izoluar që hyn ujë dhe era, por që ka tuba, domethënë që nuk të lejojnë të biesh, e kupton? Edhe këto zakonisht kanë tuba nga brenda, tuba nga jashtë. Nëse s'kan tuba nga brenda, kanë disa platforma të tjera të vogla që hapësira mes skeles dhe godinës, nëse është më madhe se 30 cm, që mendohet që aty mund të bjerë një njeri, do më thënë, 30 cm hapësirë, atëherë do të vesh ose tubat, ose do të vesh dhe një platformë tjetër poshtë, do më thënë, që të ngushtohet hapësira të jetë 10 cm apo 5 cm. E përësësh? Po. Edhe ideja është, unë e kuptoj shumë mirë kur njerëzit duan të shtyjnë diçka, të thonë që okay, se kjo duhet bërë kështu, të lidheni me ripasigurimi, por jo, sepse për këtë punë për shembull, unë jam shumë i sigurt që ka jashtëzakonisht shumë inxhinierat mirë ndërtimi në Shqipëri. Do të dilte një inxhinier nga Shqipëria të thoshte, zotrin dashur, skela që përdorin ne, janë skela që përdorin në Afrikë dhe në Azi. Ne do të përdorin skela që përdorin gjithë Europa, ne duhet të përdorin skela zotri që përdorin tek ajo kulla e të shtat xuxhat. E kupton? Që janë me standarde europiane, që janë të izoluar diku. Aty ku është leku, aty dallohet gjithmonë. Nga skela dallohet leku. Aty ku pastrohet, po. I projektit domethënë sa kanë. Dhe ideja është në të njëjtën mënyrë do të punosh me çdo lloj, sepse duhet të jetë detyruar me ligje ti të kesh një skelë të normuar, se është pak specifike domethënë, por që është e kuptueshme edhe për çdo njeri, se çdo njeri ka parë skela. E ke parasysh? Tani si ka mundsi në 2 milionë gjysmë njerëz nuk e di sa kanë ngelur tash. Nuk pas ka një inxhinier të dali dhe me thënë të thoi që kjo nuk bëhet kështu, ne jemi shumë rrahë me standardet europiane, ne nuk bëjmë do të këtë gjë, të krijoj një kanal YouTube, të krijoj një kanal TikTok, të japi këshilla për profesionin e tjera. Se nuk ndot njëri? Të shë ide, jo po qatë duhet ty, jo po qatë u desh, jo po qëtu desh. Këtë pytje vdesi njërës të thonë, po qëtu desh o që dole, qëtu desh që del flet, pse flet, po pse flet? Sa herë ndodhë morë kërë këthejmë shkollër të akojnë dhe një tafër me thonë, po pse flet, po qa duhet ty, po pse? Së është ajo ideja, ajo frika një aparat i abstrakt që do vidë një dore pa dukshme, do të marri edhe do të zhduki. Këtë ide ka njerëzit. Po në që fëtë ti e mendonë dhe gjithë kohë, dhe ti e ke në mbrafa mëndin të në do me të që vo do më kapi një gjenjë, do të dali gjithë ka që të përputë të realitetin të në Nëse do të dështosh 100% të rasteve do kesh drejt. Nëse mendon se do të dështosh, është e garantuar që do kesh drejt. Normalisht. Ideja është duhet të mendosh se do fitosh, edhe kur të dështosh, prapë do të mendosh se do fitosh herën tjetër, e kupton? Nëse bëjmë këtë asnjë. Le rezolvova sa për këtë situatën e këtij ligji, që është një zgjidhje idiote për një problem të të ardhmes, që do jetë mbase mungesa e stafit mjekësor. Çfarë zgjidhje mendon se duhet ketë? Nuk ka zgjidhje për të plako, e vetëm nuk harroje, domethënë. E para fare se jo për të tingëlluar kështu si idiot, domethënë, brain draining ka filluar ne kemi për çudi në Gjermani kur kam ardhur unë në vitin para përgatitor, e kemi pasur temë studimi brain draining, domethënë, që bën Gjermania, Anglia e tjerë e tjerë. Ta vetë e bëni se studim, domethënë, se shihet çfarë i bëjmë këtu e tjerëve, e kupton? Brain draining. Brain draining është ose thithja e trurit për ata që s'din anglisht, na fali. Thithja e trurit është një gjë që ti nuk e lufton dot, është kategorikisht nuk e lufton dot. Ajo çfarë mund të bësh ti është që ta bësh më të vogël. Ta ketë që ta ketë dëmin më të vogël se sa mund ta ketë do ta kishte në këtë situatë që jemi ne sot. Dhe vetëm gjë është, domethënë, nuk kam përmendur edhe më përpara, në rastin e mjekëve, e para fare është lost cause, domethënë. Prandaj është një ligj kaq diktatorial, sepse një ligj diktatorial do funksionojë afatskurt. Matematikisht ky ligj do të funksionoj madje edhe shumë mirë, po për 5 deri në 10 vite maksimale. Po. Pastaj është njëti problem sepse e ke parasysh 5 deri në 10 vite do janë ata studentët që ose po mbarojnë ose se kanë filluar tash, ata do të durojnë deri 5 vite. Kurse mbas 10 viteve numri i studentëve që hyjnë me ata që dalin mbasi i kanë bërë 5 vite do jetë prapë njëjtë, do jetë prapë në të njëjtin standard, e kupton? Po.
është një histori, për shembull, në një kanal futën dy anije. Edhe ecin 100 metra pasaj ikin. Edhe ti i thua, jo, po do ecin edhe 50 metra pasaj do ikni. E kupton? Po këto, kjo vlen vetëm për ato 10 anije që janë xha në lum. E kupton? Sepse kur ato ti kanë kaluar ato 50 metra të tjerë, hyrja dhe dalja do jetë e njëjtë. E ke parasysh? Po, është se lema pjestimit të Euklidit, që ajo mbeci, pastaj futet prap në ekuacion. Gjithmonë ajo pjesa që ngel, ajo do futet prap, ajo do pastaj do edhe bëhet një kështu si një proces dinamik që fillon e ngushtohet ajo. Gjermanisht kjo është, kjo që të Teufelskreis, të me thënë, është një rreth vicios që nuk zidet asë njëre. Vetëm e mënyrë që e shohë fundashi për moment në që ne duat të përdorim politikat majta. Surprise, surprise, është era parë që unë si ka më deske? Nuk jam fan si politikave të majta. Unë si jam fare fans. Jam vokalisht kundër. Normalisht, po shife, ta parashtrojmë. Në të mënyrë racionale, do më thënë, është e vetja mënyrë, sepse një politike majta është për të vend bottom line, që ka Gjermania, do më thënë, që një mjek nuk mund paguhet më pak se x shumë. Ka një bottom line gjithmonë, ka një vi fundore që nuk mund ta paguash më pak se kaq. Unë mendoj se në Shqipëri duhet një ligj i majt, po i majt ideal, jo i majt klientelize shqiptare. Edhe duhet një ligj të thojë që mjeku që punon në Lumas, në një fshat të Berat, do të paguhet bazë, jo mbas eksperiencës, bazë, në të njëjtin si do të paguhet ai në Tiranë. Do thua ti, Bleono, po ja fut trapit kot, se ai në Tiranë ka më shumë pacientë. That's not the problem. The idea ish plako që ti shpërndash njerëzit, si çan do thënë. Edhe kjo nuk bëhet vetëm, haroje, kjo duhet një të rësi reformash për të bërë. Unë e kam vrarë shumë më një për të. Në momentin që ti e bën të do më thënë që mjekët do shpërndarë. Ti e shi sikur që 60% e studentet e mjekësis do dilin nga Tirana në qëse do kishin njëtë atë mundësi financiare që janë në Tirana. E shushan do të shi. Do vejnë ta do punojnë atje? Po, aty do ishtohet një plus ati komunitetit. Këton, tani kemi mjek. Done. Do vjen një kryetar bashkie. Duhet të fillojnë, që shtonda, kemi bërë 20 shkolla në Tiranë, po, stop shkollave në Tiranë. Nuk plasi kari fare për kush jeton në Tiranë. Stop shkollave në Tiranë, sa shkolla janë bërë Berat? Sa shkolla të reja janë bërë Berat? Zero, po mbyllin. Sa shkolla janë bërë në Shkodër, sa shkolla janë bërë në Vlorë? Fare. E di sa do bëni vllai? Po, 20% të gjithë buxhetit për të ndryshuar shkollat leja do të lëmë Tiranës. 8% që do avet në përjetë, për mos i thëmë 5% fare. E kupton? Thjesht në jo që ta bësh jo me numër përpullësie. Se me numër përpullësie do marrë gjithmonë Tirana. Duhet ta bësh me sipërfaqe. Ta bësh me sipërfaqe terreni gjeografik, e çfarë do bëhet? U shtua mjeku aty. Pas 4-5 vitesh u ndërtuan edhe tre shkolla tjera, hop, shkolla. U bë kjo, tjetra. Duhet filluar që startupe edhe gjërat e tjera mos ti jepet leja në Tiranë më plak. E kupton? Është e bëshme kjo. Është e bëshme. Edhe thoshti, o zotri, ti po bën një startup software development, apo ku dëgjon, që shumica gjërat bëhen remote, po, zotri, nuk e merr lehen për Tiranë. Ik shko regjistroje startupin në Berat. Ik shko regjistroje startupin në Kuk, në Puk, po. Ose në Kuks. Or plako, më thonë një kundërshtim, pse mos ta bëj atje, e kupton? Pse mos ta bëj, sepse në qoftë se të gjitha këto i kanë shumicat e klientave në pjesë dërmuese i kanë jashtë, më thonë, çfarë ndryshimi ka? Ose e kthejme, bëjmë që kapitalizme, bëjmë, i apim që kënë nuancat liberale, mos ta blokojmë. Po i themi që, në që se do të që të ndajet në municipality, pëse, në që se do të hapur shatën në Tiranë, më thënë, do të kushtoj këtë gjionë, 10.000 euro ajo, për të hapur, edhe do të kesh taksën kotë, po i themi numra shifra x-a, 20%. Por në që se të njëtë në firmë, zotëri i dashur, do të hapësh në Kruj, ose në Librazhë, për shëmë, do të kushtoj 0 lek për ta hapur, asnjë lloj kosto për punimin të informacionit edhe të këtyre letrave, dhe ti do paguash vitet e para për shembull 1% taksë. Po. Këto i përdor plako Amerika, i përdor Texas i me Elon Musk unë vëlla. Pse jam kaq idiot ne ti bëj. Kanë gjë vlaç të majtë, tu e thjesht politik zhvillimi është normale. Domethënë se të djathtë nuk do thotë mungesë strukture, thjesht një përpos këtyre, diçka që mendoj unë se do zgjidhet situatën është e para të kemi këto, që më duket se edhe te podcast më para përmende, ket një mënyrë që ti drejtosh të rinj jo vetëm tek mjekësia. Nëse një rri i talentuar dhe i motivuar, duhet të kesh mundësi të tjera arsimi më përveç se të qenit mjek. Unë veti këtu që e them, po të mos kisha ikur nga Shqipëria në moshën 17 vjeçare, unë do aplikoj për mjekësi, edhe do mundosha të bëhesha mjek, sepse aq ishte bot kuptimi im. Prandaj duhet që njerëzit
t'i din opsionet që kanë në zhvillimin e tyre profesional. Edhe kjo nuk është, nuk ekziston fare në Shqipëri. Në Shqipëri janë gjimnaz, bën atë Madame Bovarin edhe Mary Yllin, a ku diun çfarë bëhet tash në gjimnaz. Bën provimet. bën provimet, lexon këto. Janë shumica e librave që lexojnë, në kohën tonë ishin letërsi franceze për luftën e klasave. Idiote. Është një tajë, është një burrë që do të bëhet i pasur, por ka një protestë në Paris, po bien dashuri me DK, ajo është e fisme. Por ose kundër tash Madame Bovary, do të jetë e pasur, bien dashuri me DK, ai nuk është i pasur. Është is the same fucking story. Lexojnë këto për 3 vjet, pastaj shkojnë në një universitet që bëjnë lëndë vetëm në fushën që kanë zgjedhur, edhe kaq. Nuk ka asnjë vend që të shikosh the bigger picture, nuk ka asnjë vend tjetër nëse nuk e bën vetë. Edhe duhet që ose në sistemin arsimor ose në një mënyrë tjetër t'i japim një mundësi njerëzve që ta dinë. Në Amerikë, në çdo vend, edhe në çdo vend mbaruar ka një college counselor që ulet me ty dhe flet për planifikimin e jetës pas gjimnazit. Nuk është vetëm dil mirë me nota se nëse mëson do jesh mirë. Të ndihmon se si të zgjedhësh betejat. Duhet të dish të zgjedhësh betejat. Po çaz betejat. Po ti nuk ke një infermiere në shkollë më plak. Vetë aerobi sa herë kam rënë unë aty, kemi thyer, kemi zhvatur duart, nuk ke një leukoplast ta vësh te dora. E kupton? Ideja është e gjë të bukur që ka thënë Eltoni te episodi 81 plak, do ka thënë. Duhet të kuptojnë ta pavarësisht se do mund ta shikojmë nga ana negative, por një gjë përparësi të madhe që ka Shqipëria që është vend i vogël. Edhe vend i vogël e ka shumë herë më të thjeshtë të bëjë ndryshime të mëdha se sa një vend i madh. Po, sigurisht. Do. E kupton? Edhe ideja është ne nuk kemi eksperimentim fare më plak, thonë. Çaj mungon Shqipërisë të bëjë një reformë çu. Bërtham komplet të shkollimit të plak, kupton? Çaj mungon, më thoj një gjë që i mungon Shqipërisë, gjë përveç se vullnetit të atyre. Nuk është asnjë gjë fort e madhe që të kesh një strukturë që nuk është në kosto vaçë madhe, që të jetë paralel me shkollën ose në shkollë vet, që të japi njerëzve një ide se si planifikojnë jetën, që mos t'ia lëmë dorë njerëzit pa aftë qeverisë. Këtë nuk e kanë. Një gjë tjetër që është që në një farë mënyrë që kjo është e dukshme, të rritet kapaciteti i materialeve nëpër laboratore, këto gjërat që janë laboratorë që sharake që kanë nëpër shkolla, edhe mbase gjet një mënyrë që, okay, nuk i mësojmë dot fëmijët që mos zgjedhin mjekësin, të bëjnë mund që të ketë më shumë mjek, që në këtë sample size, në këtë grup njerëzish, të futesh te disa njerëz me mesatare mbase jo perfekte, që t'i jepet mundësia që edhe ata që duan të bëjnë mjekësi, po nuk kanë nota perfekte të bëhen mjek, sepse ata mbase kanë më shumë shanse të rinë, sesa dikur që është mirë në çdo lëndë dhe përdor mjekësinë si trampolinë për të ikur. Domethënë të zgjerohet koshi që të kesh shanse që disa të ngelin më shumë këtu. Kjo është një zgjidhje e shpejtë. La them po, zgjidhjen. Futi një reklam të shpejtë se un kam bërë dhe monologin përpara për sa të përket sistemit shkollor, të marr rëbi dera. Oh, okay. Unë po vazhdoj të flas për këtë. Një zgjidhje tjetër që mund të jetë, pra si thamë është që të rritet ky kapacitet njerëzish, si duket sikur flas me vete. Që të rritet ky kapaciteti që të kesh më shumë studenta mjekësie, sigurisht jo të ulur 5 vjet në një bank, duke u rritur kapaciteti i fakultetit mjekësisë dhe duke u bërë universitetet e mjekësisë dhe duke bërë të mundur që ata që mbasi nuk kanë nota perfekte të kenë mundësi që t'jenë të studionë për mjekësi, të futen në atë universitet, sepse rritet më shumë probabiliteti, ose rritet më shumë shumëzuesi i njerëzve që rrinë. Pra nëse është një përqindje fiksa atyre që rrinë në Shqipëri, nëse ti rritë numërin e studentave të mjekësisë, atyre do kesh më shumë mjekë që rrinë. Kjo është një zgjidhje e mafat shkurtër, dhe që nuk përfshin shkelin e drejtave kushtetuese të rrinëve. Diçka tjetër është mënyra se si ne i zgjedhim, sepse jo vetëm nuk është vetëm struktura shoqërore se si i zgjedhim ne mjekët, që do të thonë inkurajojmë gjithë që nëse jemi 10 shko për mjekësi, po është edhe çfarë ne inkurajojmë, pi edhe një për mua, ke marr dy. Po thoya ke marr dy është edhe një për mua. Edhe është, po thoja e fundit, një mënyrë tjetër është që më duket se këtë po e zgjidhin, se deri në kohën time ishte me një provim mature, edhe ajo cakton kush do shkoj për mjekësi. Domethënë kuptimi që ke ti për Camus
do vendosi nëse ti do jesh kardiokirurg i mirë ose jo. Imagjino çfarë budallëku është ky. Kuptimi që kanë ditë letërsia, njerëz kanë humbur degën e mjekësisë se nuk kanë kuptuar mirë urën me tri harshe të kadares. Ky është një idiotësi. Matura duhet të përfundojë si sistem komplet, nuk diskutohet fare. Njerëzit kur të mbarojnë, vitin 3 gjimnazi duhet të kenë një mesatare notë dhe në përshdo universitet që ata do aplikojnë për lëndët, duhet vend të kajon universitet bëjnë provim për atë lëndë që ata do në futen. Po, si që shë bënë kudo, si që shkudo. E dyta, kush është bërthama e shoqërisë? Bërthama e shoqërisë nuk janë as avoketrit, as mjekët, as njëqë. Bërthama e shoqërisë është shkolla profesionale. Shkolla profesionale e Shqipëria është inexistente. Ti nuk nxjerr asnjë elektricist, asnjë. Ose është pejorative, është fyrje, shikojnë si gjë dytësore. Shkolla profesionale në Gjermani zotëri i dashur fillojnë që në momentin që ti mbaron klasën e 9. Kur mbaron ti klasën e 9, 3 vjet e gjimnazit, mund të futesh në gjimnaz përgjithësim, çuçi kemi bërë ne të gjithë, ose mund të futesh në shkollë profesionale. Në momentin e parë që ti futesh në shkollë profesionale, tu ti paguhesh me gjysmë në rrogë apo me 1/3 në rrogë, apo nuk e di. Të ndes pagëritën. Ke parasysh? Se dua që gjithë populli që kërë që jam larë, përndaj. Po, dua, normali. Ideja është se, në momentin e parë, kënë njeriu, do me thënë, është vital, edhe Gjermania, edhe pse ka gjitha to firma, gjitha të, në këmbë që ndronë vetëm nga kjo loj shtrese, sepse kjo loj shtrese, a i zbrutari, e kjetëri, që do bëjë ato, do punoj 10-15 vite, dhe që të taj, që përdi, unë e bëjë të punu shumë mirë, kam 4 shokët e mi, unë, kam 10 veta që kam punuar në gjithë kosë, që bëjmë ne, hajte tani të apim një firmë bashkë, pap, op, doli një firmë tjetër. Kjo është. Doli një film tjetër, edhe kjo firma paguan taksa, punëtorët që janë te kjo firma paguan taksa, etj etj. Kështu një çdo gjë. Kjo në Shqipëri është inekzistente. Kjo në Shqipëri është njëri që merr një tjetër nga mbrapa që e paguan për parin co buk për 5 vite, apo se pa mëson profesionin, mundësisht si paguan fare vitin e parë, e kupton? Kjo është thik në mushkëri është kjo për Shqipërinë. Mungesa e profesionalitetit. Ora ti vetëm tani për të marrë një kamarier të flet kamarieri sikur ja ke për borxh plak. Jo sikur po vetë ti të bësh atje, e kupton? I duket vetja domethënë që oh, ja ky ka lek, po vjen këtu çfarë të bëj unë. O zemra, ti je punëtore para fare, do të bësh punën. Edhe puna jote nuk është vetëm të marrësh kafen, ta çosh nga banaku atje, por ta bësh robin të ndihet mirë. Kjo në Shqipëri ka mbaruar si gjë komplet, e kupton? Dhe nga kjo fillojnë të gjitha, e kupton, se gjithmonë fillon nga poshtë, gjithmonë fillon nga individi, gjithmonë fillon nga detajet më të vogla, sepse detajet më të vogla kur akumulohen normalisht sjellin një lloj volumi problemesh të vogla që ty ta nxin jetën në atë vend. Sistemi duhet të jetë ose si sistemi gjerman ose si sistemi grek kur je i vogël, domethënë parashkollor, shkollor. Në fillim klasa e parë, klasa e tjera. Duhet të fillojë në çmë mbas klasës 6 e parafare duhet të fillojë të kesh thellime në projekte ndryshme, e kupton? Nëse ti e shikon që ai personi është psikopat, i ka 10 në matematik për shembull, i ka qef ekuacionet, mos i jep atij kamyn në plak, mos i jep atij të merret me Emma Bovarin e merret ai. Jo, Emma Bovarin duhet ta lexojnë gjithë se duhet. Jo, këtu si janë dokumentuar Emma Bovarin duhet ta lexojnë gjithë se duhet ta din se si mund të shkatrosh jetën një personi, është shumë është një aftësi që i duhet kujdo. O plako. Duhet të ishte se manipulojmë të jemi ne eksperimental. Çana kushton ne të fusim lëndë financiare, plako. Çana fikson që në gjimnaz në vend të artit apo ku di gjën e çfarë bënim valle, budalliqe, sociologji. Çfarë të kushton ti të fusim lëndë financiare, plako? Si funksionojnë taksat? Si funksionon shteti? Ishte turistike. Mësonim se si kundërshton një turist nga një ekskursionist. Ja kupton dashit. Hajde tani. Ne mësonim këto gjërat. Ose fjalia më e shpifur në sistemin arsimor shqiptar, çfarë ka dashur të thot autori me këtë fjalë? Nuk di fjali më toksike se çfarë ka dashur autori me këtë fjalë. Asnjë gjë, ka qenë ideur, s'ka nuk ka ditur çfarë thot. Domethënë, nxënësi nuk do të mendon çfarë thot autori, por duhet mendoj çfarë do mendoj mendja korrigjuesit që ka thënë autori me këtë fjalë. Nuk do të bëhen artista politikan plako, kupton se nuk i kupton asnjëri, zemra, nuk e kupton asnjëri më plako, kupton sepse ai ka atë botën e vet. Ty a i të kënajsh, të jep kënajsi, po nuk të zhidh problem. E ke parasysh, është i me për të dhënë ndjenja, për të dhënë ndjenja revolucionale, rezistenciale, janë shumë mirë artistët. Për të zhidhur një problem specifik, janë të paaftë, by definition, në definicionat të paaftë, sepse artisti nga, filozofikisht nga mizoria e vetë, të me thënë nxjerë një copëz arti që është deri diku perfekte. Don që përshkruan një situatë të përcaktuar e përshkruan shumë bukur. Jemi dakord? Po, po. E përshkruan gjendjen emocionale, gjendjen ekonomike, financiare, gjendjen politike të një shteti etj. Me këto të gjitha ai bën një nuancë. Ti e vetë është ti
artisti themë budallaj drejt, unë të kam përballë ty. Ti merr ato gjërat nga jeta jote, si nga ana jote personale, si nga familja, si nga shkolla, si nga vendlindja, si nga vendi ku je tani, i merr i ndërthur. Domethënë në një lloj mënyre që njeriu të marrë një mesazh dhe të qeshi me të. Për këtë gjë është perfekt artisti. Po tek audienca jote, tek ato karike që ulën përpara, duhet të jetë një që thotë që damn, që duhet bëjmë diçka për këtë plak. E kupton? Oh. Duhet bëjmë diçka për këtë, se s'mund ti bësh ti të gjitha ma plak. E nuk je ai zoti indian me 10 krah, 12 krah, sa ka ai. E kupton? S'mund ti bësh gjitha vetëm plak. Jemi komunitet, duhet marrim përgjegjësi. Te kjo trim pak se është me shumë vend. Është shumë e rëndësishme që audienca të claim të marrë përgjegjësinë vet për interpretimin e artit që konsumon. Nuk duhet që të presin që artisti t'i servirë artin, mënyrën edhe kuptimin e potnjetës vepër. Ti duhet ta dëgjosh si the, ti jesh ai ve, ti duhet të jesh personi i rreshtpar që e merr e kupton edhe zgjedh vet kompleksitetin. Detyra ime si artist, e them nga pikpamja komedialin, të rast jo nga pikpamja inxhinierit edhe qytetarit aktiv, nga pikpamja komedialin, detyra ime si komedian, ose qoftë si një krijues, po them pikpamjen e komedisë, është që unë të krijoj një shaka mjaftueshëm komplekse që kushdo në atë rresht të zgjedhë, a ka marrë këtu vetë për të qeshur, nëse është për të qeshur, po, ka një punchline që ty të argëton. A ka marrë këtu edhe për të reflektuar? Nëse ti ka marrë për të reflektuar, atëherë vepra ime përveç të qeshurës duhet që të ketë këto shtresa të tjera që janë për ata që duan t'i lexojnë. Domethënë është si një kek. Ti mund të marrësh vetëm atë kremin e parë dhe t'ikësh, ose mund ta hash të tërin, edhe unë si artist nuk do ta fus ty në gojë. Unë si artist thjesht dua ta Usafet. Unë si artist ti nuk e di po Safeti është fan se këtij podcasti, kështu që mos e thuaj. Safeti është e gjë. Jo, për një. Është duke qenë tani këtu. Safeti është fan si podcastit tjetër. Safeti është fan si tavolinës, jo i buzit. Okej. Është duke gjuar thotë, "Ua, po po." Duke gjuar. By the way, për të gjithë juve që nuk ju mërzisni muhabetet e tilla dhe doni më shumë shaka dhe hare, mund të shkoni tek Tavolina Podcast ose Tavolina. Shkurt e keni në Instagram, YouTube, Spotify, dreshi deshi shejtani ku dëgjojmë si mbajmë tash gjithë. Vazhdo. Po çka kjo është pra, si the, është detyra e artistit që ti servire këtë kompleksitet audiencës, edhe audienca pastaj zgjedh nivelin e bashkëveprimit. Po nuk është detyra e artistit që ti tregoj se çfarë do të thonë çdo gjë në çdo rresht. Nuk duhet ta gjesh ti çka ka dashur të artisti me këtë fjalë. Çfarë do të thuash ti me fjalët e artistit? Kjo është ajo që ka rëndësi. Çfarë do bësh ti? Po pra, po, këtu dalin. Oh, është ndjesi shumë e mirë, domethënë që kur që jeni njëti mendime mua për sa i përket përgjegjësisë personale, domethënë se un jam kam ku diçon që nga episodi 30-40, domethënë që mu nuk e di valla, domo plasin vesh në një ditë, vetëm duke e thënë këtë gjë, do të marrin përgjegjësi personale. E kupton, edhe ideja primare e të gjithës është se tani dalë vllai dashur Da Vinci ku shikoi Mona Lisën ti, për shembull idiot, domethënë. Da Vinci ku ti gjë ku është tash, as nuk e di ku e ka trupin, e kupton? Ku ti ai është kalbra, as është kalbra, kupton? Ai Da Vinci për shembull ti nuk thot asnjë gjë, po ti prapë krijon një lloj ku ti qe një lloj lidhje me atë. Qëse se krijon, pastaj ku ti qe vaj me det. Po ne dim që ka qenë shqiptar, këtë e dim, ka qenë shqiptar, ka qenë nga Bulqiza. Po bravo, është daja i Vicit. Po që po prandaj ka mënyrë ashtu. Kjo do të thënë, jo ta them se mos harroj njerëz që ka qenë shqiptar. Ka qenë shqiptar edhe ai, po. Po ka njerëz që ka qenë shqiptar edhe ai, vetëm shumë kur ide. Po vetëm i kot, mos ai po të. Problematika e diku shikojën do plako është se asnjë personazh i keq i historisë nuk ka qenë shqiptar. Për çudi. E veri ka qenë italian faktikisht. E veri ka qenë italian, po. Po kësa. Gjithë kemi këto, është gallat fare. Nuk i marrin. Këtë kam ndorën për këto njerëzit e huaj. Ne kemi një Skënderbe, por nuk kemi një George Washington. Edhe kjo të titulloj pak falso, po shiko sepse mendoj kështu. Se Skënderbeu vdiq në front, edhe pas ti nuk erdhi më askush. Pas ti gjithçka u shpërbë. Që është dështimi i madh i të Skënderbeut, që nuk la një shtet të stabël. Megjithëse është frizuar si mrekullueshëm. Po, është nuk jam këtu për titullin Skënderbeu, jam një larv. Po, Skënderbeu është fantastik.
Skënderbeu është, jo se po na shajnë, po thonë, ti e tu të alë me Skënderbeun, po na dërgojnë kërsinim e vdekje, vlonë, të lutën. Do fillon të më qenë njërës dhe kërcenime. Nuk kam asgjë me Skënderbeu, thjesht po them, që do ishte mirë që t'kishim një figurë kombëtare, që kontributi i fundit i tij ose i saj është dorëheqja. Këtë nuk e kemi akoma, një lamtumir. Jo të votohesh jashtë, po pas 8 vitesh thua diçka, nuk do kandidoj më, mirë pafshim. Të nuk e thon më. Po të zdanë mua plagiku i bëri leg pi kokain, lozi poker i kollaj. Por apo humbi, i ku pasi humbi zjetë, provoj edhe një herë, hodhi për herë të tre. Duhet dikur që thotë diçka, mic drop. A ta hedhë atë mikrofonin kështu. Ishte Bill Clinton i tani në Oxford që ishte dhe tha, shiko tha, unë e kisha shumë fiksim tisha dhe njerë president, unë vdisa tisha president, tisha për mua do kisha neja tje gjithë jetës. Por, vje një moment që pas 8 vitesh duhet t'ikësh, se mbeso mua tha, si kur tisha kontrolin e gazetave, gjithë njerës do vdisin për mua, por qatë bëjë që si kontrolin ato gazeta. O plak, se ti, ti e takove atë Clintonin drejt për drejt, dëgjosh, se na dëgjosh, dëgjolla. Se kam seriozisht. Para se të vinte në Shqipëri. Të vërtetën a thuetish. Erdhi për të takuar Ramën apo për të takuar Safedin? Para se të vinte në Shqipëri, unë takova para se të vinte në Shqipëri, tha jam shumë emocionuar që do jem në Shqipëri. Tani se di se pse ishte emocionuar. Po sepse ka për herë të parë në historinë ka pasur të vetmi njëri që mund t'i afrohet me vetën e vetë, do të thënë që është Safet Gjisi, që gjë. Po, nuk e afrohet Safet Gjisi statistikave që ka Bill Clinton, tani të jemi të sinqertë, është Safet Gjisi, është vetëm fillimi. E po, it's not about quantity, it's about quality. Është gallat, kam një foto që kam frikë të ndaj me publikun e gjerë, që jam duke dhënë dorën Bill Clintonit, po nga që isha kështu, i emocionuar. Isha emocionuar, nga që shqiptar, isha tepër emocionuar, edhe po i theja shokve nga mrapa, më bë një foto, se harrova nxira telefonin edhe kisha duart e zëna, më bë një foto, po jam bërë, gjatë saj kohë, kaluan 10 sekonda, edhe sikur nuk është mirë që një ish presidenti t'jam bash dorën me zorë, edhe është një foto. Po si përfundove ti te Bill Clinton, në tregojnë që është interesant. Po ishte një foto, edhe bëri kështu një foton. Pas 10 sekondash, edhe është Bill Clinton duke munduar ta heqë dorën. Ke parasysh kur janë mbajnë dorën me zor dikujt edhe ata mundohen ta heqin kështu. Është Bill Clinton i duke mbajnë dorën me zor, e ndërkohë ai shërimi sekret, se ka ato padigaret e shërimit sekret nga mbrapa, duke parë kështu që frikë, që çka po bën ky idioti, si janë mbajnë dorën. A mos janë mësuar ata me atë punë, po se gjithë ka tash i mos bëj. Ai mbasa ka pas fytyrën vet ashtu. Mbasa ka pas fytyrën vet ashtu. Po thjesht se di, është foto shumë për qeshur, se rallë herë që lonë që tjem unë duke mbajt me zorë Bill Clinton. Ma të duat të foto se duhet të bëjmë kopertinën e këti episodja të foto. Po, unë Bill Clinton e takova se unë jam të një program bursa shtu që Rhodes Scholars, edhe Bill Clinton i ishte alumni, dhe më thënë ka qenë të njëti program bursash para 20 vitesh, edhe prandaj erdi edhe njëherë, para 50 vitesh, prandaj erdi edhe njëherë këtu, se ishte 120 vjetori i kësaj burse, edhe erdi për disa fjalime, edhe ne që jemi studenta aktual, na u dha mundësia të takonim nga afër. Të më thënë që ti do bëhesh Bill Clinton i Shqipërisë tani. O la qo. No pressure, do bëhesh president, do bëhesh kryeministër, do bëhesh politikan mira. Bill Clinton është shembullim, po jo, s'dua të bëhem politikan. Po kështu Bill Clinton është shembull. Ja, se bëjsh akaun. Pra të gjën tjetër. Kusë, me thënë drejtën s'kam nerva për agjent tjetër, se di ai ka pas shumë nerva, ai pas ka pas nerva, plaku, s'kam nerva për gjenerësve në Instagram. Që ka pasur se ripin, as vetu kë ka zbërthu e ripi, pas ka pasur nerva, i kote është i ti. Leta që, të lutem shumë, zotri. Po është e gjatë se duhet në bëllësh derën, duhet të shikosh. O zotri ka bodyguard, e ka bodyguardos. Nga i adim, se nga i me biografia bodyguardit ka ndalë këto sekretet. Më që no, asë ta prejt mendja, nga ato të vjen. Ta gjemi bodyguard të hajrit. Ta gjemi bodyguard të hajrit që edhe në që se ka në gjë, ta marrë një bodyguard shqiptar që se nëzirin. Të butë që podcast të me thënë edhe. Se nëzirin farë, një bodyguard shqiptar që gojnë byllu për herë. Pus,
Atë, se ka qenë Liberishës me temat e vrasjeve, Bodyguardi i Fatos Nanos i zhytur. Ne ata kanë frikun për shkakun, nga që janë persona publike, të mi fill publik, domethënë edhe mund të bëjnë ndonjë gjë. Se po thoni, po, ishte për pjesën e artit, është aq e rëndësishme kjo që the, se dua tri pak se kam vënë që edhe audienca jote i ka qef këto diskutime për artin. Se sa publiku është pjesëmarrës, ndoshta është edhe pjesë e stand-upit që jam i fiksuar, publiku është gjithmonë pjesëmarrës në interpretimin e artit, nuk është në momentin që ti lëshon diçka, nuk është më jotja. Prandaj kam bezi këto intervistat në këto festivalet e filmave në Cannes, del regjizori flet 4 orë për nën kuptimet e filmit. S'ke më punë plak, e ke lëshuar. Fare, kam të ke mbaruar, nuk ke më punë fare. Nuk jas përgjegjës më për gjërat. Është jep njësa, është një këngë e Pearl Jam, I'm Still Alive, që është këngë për incestin, është po ti shikosh për këtë këngëtarin, tha ishte këngë shumë e vështirë për mua që ta këndoja kur e shkrova dhe kur e regjistrova, sepse ishte një këngë për incestin, për marrëdhënien mes mamas dhe djalit, që është këtë më rën nuk ka. Por kur po këndoja tek njerëzit, atë refrain I am alive e bën për him ndaj jetës. Pra njerëzit duke e kënduar edhe duke vazhvepruar me veprën e çliruan artistin nga barra që kishte bërë që theti këtë dhimbjen, e çliruan vet artistin nga dhimbja për cilën kishte shkruar këngën. Prandaj publiku është aq i rëndësishëm se ka mundësi që ta çojë kuptimin në një dimension tjetër. Po se di sepse publiku nuk e bën këtë për gjërat politike, e bën për artin, po nuk e bën dot për verbintarit politike. Ja për shembull, për Eddie Vedder funksionoi. Sepse arti nuk është konsekvent, kupton? Po, nuk ka shumë pasoja. Arti është personal. Kur ti e dëgjon atë këngë në dhomën tënde, për shembull, dhe je vetëm ti kufjet edhe ai komshia që mund të dëgjojë kur je duke këndonë me zët lart, maksimum. Që thyen xhamin për ta dëgjuar më mirë. Plak, unë këto kohë të fundit kam shkruar dhe një dy bitet e tjera vetë, bitet nga 3-4 faqe, do me të thëmë edhe këtë flasin privatisht, bashkë, se normalisht, edhe bitet janë dhe anglisht, normalisht, e ne me anglisht jemi rritur me përse për këtë komedis, edhe që kur folë merë në fundit e podcast i fundit që më shkruaj në mbrapsh për ato opcionit, do me të thëmë edhe ka vendosur që të shkruaj edhe diçka tjetër, për të bëjnë 5 bitet të mirë shkruara, do me të thëmë do i provoj vetë edhe... Nuk e di pse kam siklet, për shkak se nuk kam folur përpara audiencave, kam folur përpara ku diçka, nuk kam folur përpara nga ata që kanë stoksa domethënë te firma edhe i kam prap kam folur, po nuk e di pse e kam e kaq shumë frikë. Po sa të mbaroj këtë rishkrimin e këtyre, kam vendosur që unë do vete në open mic se s'bën domethënë. Ti je kryesorja që mos u mundosh shumë me shkrimin edhe rishkrimin, se ti mendon se ke 10 minuta, po fakt ke vetëm 2. Jo, se është atje, ideja është që shumica e tjera unë nuk i lexoj dot se i shkruajnë treni, dhe lëviz treni i ke parasysh. Atë ta kuptoj, se unë shkruaj, skandal. Bijes një herë, o zotë Satur, kjo është gjë më tushme, nuk e kam postuar këtë, po kisha shkruar, dhe më thënë set listin, jo shakat, po thjesht radhën e shakave, edhe ishte një dit, dhe më thënë po praktikoja materialet që do bëja kur të vija në Shqipëri. Edhe i kisha shkruar këtu në list që mos t'i harroja, që më thënë mos të rria unë duke folur e publikun, po të përqendrosha të detyrat, edhe duke folur për shakan e parë, nga që s'pojecë të mirë, nuk pashtë të publiku, o pashtë të drita të sipër. E duke parë të drita që t'hisha mendjen, drita të nëherë të verbojnë. Edhe këthejmë unë për të parë pjesën e dytë, sa harrova që do thoja, edhe nga ajo dritave ishte komplet si njollë e zezë bloku. Kur shikon një dritë madhe për shumë gjatë si njollë e zezë. Edhe do kënë kujtuar këto, po kësë zdika të ledzoka i shkreti, sa gjyna, ka dalë me blok edhe zdika, se e shërt, imagina, të shikon diçka, po thjesht shikon këtë, shikon thjesht zi, edhe ishte një moment aqë si kleshëm, se edhe zdi që atë thuash, edhe dritat ka verbuar nuk lezot do shënime të tua, edhe ishte një 5 sekundë shumë me siklet. O plak, ti e ke nga drita të pakën, për më ku bërë një shënime shpejtë, kur jam kanë tjerë, për shumë, vete të pasaj në zyrë, më ndojnë të ledzoj, lesht. As nuk i të shifrojnë do të nuk e njësë që kam shkruar. Ja, këtë, po s'ka që, nga që janë mendimet më shpejtë
Ata e problemi i madh, Plako, është që shumë nga këto gjëra që unë jam menduar ti shkruaj në moment, se kështu është këto gjëra të vinë në mënyrë idiote, Plako, ku di që unë jam duke shkuar në punë, domethënë jam duke lexuar një libër dhe pastaj më vjen një bit. Jam duke lexuar, ku di që unë për linjën shqiptare më vjen një bit për ku di që shqiptarët në Berlin, pa lidhje fare. Po, po, ashtu vin, vin moment që filloi të shkruaj te bloku atje, domethënë edhe mendja vazhdon keq fare, domethënë ongoing. Edhe e humbas pastaj, se mendi un jam shumë përpara, dora është atje akoma dhe më ikën. Edhe më vjen shumë keq atje kur më ikën. Po e kam këto dy të fundit që kam shkuar, domethënë i kam kapur në prime time, i kam qenë se çesa e kuptova që më erdhi, që të bëhet ai boshllëku këtu në stomak. Çesa e kuptova atë direkt e nxora bllokun direkt dhe fillova. Është është faca magjike që është fiks në thelbin e personit që je. Pikërisht edhe Në atë moment, për shumë, unë isha edhe nxora blokun edhe shkruajta, më dukun, ato ishe një 20 minuta, po më dukë që kaluan 2 sekonda dhe erdhi stacioni. Aleksandër Plasta, jo. Po ndaj herë, i shkruajt, më thënë, vjen diçka super, po nuk e shkruajt dhe në fund, se them, hajse do mbaj men, edhe ha blokun e kam shkruar vetëm milfa. Të më dhe, e shkruaj kësho, nuk e shoh fare të ma, këtë e super shaka. E shkruaj dhe thëm, this can be anything. Kjo mund tjetë gjithë shka. Edhe, tjeshtë... Po, do të tregoj, se dua dhe një mendim vetë, se unë nuk afektojmë nga këto, me kësho, nga, jo për tip spoiler, është tip konsumimi, nuk e kam problem. Edhe në një ditë kur të flasim bashkë do t'i tregoj një recipita, po mendoj se janë të realizuar, se atyre që kanë treguar për shembull dhe kanë parë shumë fani, domethënë. Pastaj normalisht edhe kritika edhe për pjesë kur fjala do ndërlidhet me njëra tjetrën, po që shumë mirë. Unë testa komedinë, unë jam super mbështetës për këtë gjëra, për të mendime, këto është se shumë e rëndësishme. Ka filluar këto kohë se duke nisur edhe ai posti që bëra para 2 ditësh, a 1 ditësh, a 3 ditësh të mbajmën. Po plak, ka filluar YouTube-i tashi, nuk e di një ditë më nxori Patrice O'Neill, domethënë, oh, edhe çepra e saj. Oh, është legjenda. O plak, ai nuk e di, domethënë. Ai në qoftë se unë do isha kështu një redneck, do kisha menduar që e kam vrarë o plak, se s'ka mundësi, kupton. O plak, ai ishte, domethënë, ai është një, në qoftë se ai dhe Bill Burry do kishin një fëmijë, për shembull, është fiks ajo çka unë kërkoj nga komedia. Po. Se për Patrice O'Neill se lidhet edhe me atë që tha më parë, është aq e rëndësishme që artisti mos ketë më pesh në gjën që bën, sepse nëse artisti, nëse ne themi që vepra e artit ka vetëm një kuptim, atëherë themi që edhe shakat kanë vetëm një kuptim. E që edhe shakat kanë vetëm një kuptim, atëherë atë kuptim e cakton ai që flet me zë më të lartë, që zakonisht janë blogerët, edhe blogerët do zgjedhin kuptimin më fyes, se fyrja shet. Që që nëse shtemi që ka dashë të autori me këtë fjalë, për herë njërës do thonë ka dashë të thyrje. Për ndaj është ka që dëmshme për mua kjo fjali. E ke se shumë bukur, Plako. Shkurton, i jep fuqi njërësve që nuk e meritojnë. Qëfar ka dashë të autori me këtë fjalë, i jep fuqi institucioneve që nuk janë përgjegjëse për pasojat e veprimeve tyre dhe ja hesh komplet fuqinë artistit. Edhe Patrice e dinte këtë. Edhe prandaj diti të rritë e larkë sistemit, diti se si të ta bënda atë specialin e vetë në konë që e bëri, i kishte këto introspektiva, që shumë nuk i kanë. Edhe ne kemi si pasoj e tia. E plak, aji... Shiko, përsta i përgjitha të që the, po, është saktë. Më thënë, në mendoj se, i bëjmë thirje gjithë mësuesve dhe të letërsisë, mos bëjmë pëtje që a me do në autori, por t'i bëjmë pëtje në zënëse, qëfar kupton ti? Si të bën ty të ndihesh kjo vepër, domethënë, etj. Edhe ndryshoni ato libra që na sena çat trapin e burkimi ato vite me lexova Kadarje në kronik në gurt të Kadarjes. O plako, nuk e di çfarë mendimi ke ti, ai Kadareja është shumë i shpifur o plak, nuk ka mundësi o plak. E kupton. Ua, më pëlqen Kadareja, po i ka fjalit njësoj. Për shembull shuan diçka, shiura, a thua se toka ishte ngritur që di binte shiu dhe jo shiu tokës. Do të thonë këtë strukturë, ka a thua se. Po se plak, do të thonë pasi lexove 30 faqe, çdo gjë mbas 30 faqeve është një gjë. Thjesht me detaje të tjera, e kupton? Është pak diçka super që ndeka Kadareja mua plak, kupton? Ti e shikon që un jam çik me të metamendori, kështu domethënë. Un nuk kam qef
Unë nuk kam qef gjëra që vazhdojnë statike, e kupton. Unë dua, e kupton, high point, low point, high point, low point, make them cry, make them laugh, make them cry, yeah. Make them laugh, make a trauma, yeah. Make a good feeling. Të kuptoj, se unë kam lexuar, unë kam pas fiksim ka derin, kam lexuar shumë libra në, që ka qenë, kush e soli dorontinën, prill i thyrë, ura me tri harqe, përbindë që, pëllati ëndrave, dosja hë, e këto, edhe në të gjitha, kështjela, në të gjitha këto, del një skenë seksi që s'ka lidhje fare. Gjithmon ka një skenë seksi të shumë vilibrat ka dere, që është komplet nuk e qonë fare për mbajtjen para. Thjesht është... Po më të kronik në gurë është... është te kronik në gurë, dhe më thënë, me zero pikli të misterin, janë disa pjesë, dhe më thënë. Është pjesë me atë të vajzën që aji e përqafon, dhe më thënë, dhe putin për faqi, që është skenë seksuale, dhe ridiku, se ata e më pubertet. Një, akoma se kam kultuar në kronik në gurë, do më thënë fletë për vetën kadare, është kadareja veta ideali vogla, apo është një tjetër se më duket shumë për para në kohë. Po është që edhe është, po dhe sështë, po dhe është, po, si këto, realizmi magjik. Kadareja është... Andaj nuk bën sens ajo, e kupton, se realizmi magjik, shiko, realizmi magjik është duhet të kesh, do më thënë, që, duhet të jesh njeri që ke fantazi, po për gjëra jo efektive, do më thënë, që ke fantazi, jo se do shpikesh një makinë të re, po ke fantazi të mendosh kështu, do të thënë që what if I didn't say no to that, but I said yes, e kupton? Këto lloj gjëjash. Edhe ideja çan nuk më pëlqen më është me këto. Këto një. Ishte e dyta është me atë Margaritën, për shembull, që ishte te qiritet e shtëpia e babagjyshit vet, do të thënë që ai e pëlqen edhe që si bëri asnjë. Edhe treta është ata tipa që ai që kur bie, kështu kur bie bomba që tronditin ai dhe njëra puthet me një tjetër dhe ato e merr babai pe lesh kokën si për sipër. Ajo was just uncalled for, what the fuck, what am I gonna do with that information, what the fuck? Ose ka atë që është janë ato avionët, edhe ky topqiu, ishtë topqiu i prandërisë osmane, që rëzon avionin me topin e prandërisë osmane, edhe i sjell gruja syze, si s'ka syze, edhe kive syze, edhe shkatron atë topin. Për kë është kjo histori, kë motivon, exactly who... Kush motivohet nga kjo histori? Ore, e thënë Shqip. Qa kari më përdua, ola, e kuptohet se... Kadareja është nëse Kafka nuk do kishtë depresion, por do t'i pëlqente Gabriel Garcia Marquez. Dhe më thënë, Kafka pa depresion, edhe Gabriel Garcia Marquez që ofse do përdor të më shumë emra, është kadareja. That's it. Këtë janë gjitha... miksime dhe kadares. Okej, okay, kjo ka një gjë shumë, shiko, është shumë monoton plak. Unë jam zakoni prandaj, por shumë unë nuk jam rob që kam parë kështu, jo, Friends at Big Bang Theory këto budalliqen, si kam parë to plak. Unë kam parë vetëm ai mua gjithmonë më pëlqen, do të thënë, jam okay. E kam si individ që kam qejf tragjedi komik, për shembull, ashtu drame therrëse për shembull, siç është ajo, e kuptoj ta jep. Për shembull, e di ku më ka lidhur ajo se është dhe klishe në fakt, po unë prapë nuk kam turp sepse është kryve. Game of Thrones si sezoni i parë. Kryve për stop. Tani, unë s'kam parë, po kështu thon gjithë kryshet. Game of Thrones sezoni i parë, plako ti lidhesh me një figurë që është figura e atit, figura e babait, domethënë që është ai. Edhe ti je i bindur që ky është i miri, ti je i bindur që ky është në të drejtën, edhe ti je i bindur që because everybody else in every fucking story in the entire fucking world, this guy will be saved. In that same moment, they chop his head off. E kupton? Edhe ti aty e kupton që welcome into the real life, motherfucker. E kupton? Që i miri e ha, nuk fiton. Nuk ka këtu jo bo Barbie do Jay Kenin, jo vla, jo. A i ishte njeri u mirë, arguably njeri u mi mirë. Në të gjitha sezonet, më thënë, por, nuk ishte atë që duhet të kishte në momentin e duhur, në kohën e duhur, në vendin e duhur, therefore, kjo njeriu më i mirë ever, humbi, u vra. Po. Spoiler alert për ata që se kanë parë, si puna e Uliadit, Uliadit do i bëjmë shumë mass shaming, tash i shkruajnë gjithë në komente çfarë legjeni që s'kan parë Game of Thrones. Po. Kam parë mjaftueshëm sa të ditë bëj kështu stand up për Game of Thrones. Domethënë kam parë kështu snippets. Që kur të bëjë stand-up të mundohen të bëjë një material. Po okay. Kjo është shumë e bukur, se Game of Thrones, me sa kam vënë re unë që më kanë thënë, ka ato arketipet jungiane, edhe në fund fare i shkatron. I ka arketipet të vënd t'i besosh se i realizon shumë mirë, edhe pasaj në fund fare i përmbys.
edhe kjo është pra, se diçka bën ai George Martin aty, diçka bën ai, thotë, është një sigurt të vesh për shkak, un kam nipin, ta ke me. Vetë të diarin, ti marr, ti blej një lepurush këtu në Gjermani, faleminderit. E ti them, kur do të lepurushin të keqën xhaxhi, e gëzofsh. E kupton? E them të pëlqen? Po, më pëlqen shumë. E kupton? Ta le të lozi 2-3 ditë me atë, e kupton? Ta le të fisat të mësoj të flej me atë. Edhe mbas një jave kur ai është bër, kur lepurushi është bër pjesë e pandashme, e them të keqën xhaxhi të pëlqen ky lepurushi? Po. Dhe normalisht ja i rob traumatizohet. Ose më thot, që bëno debil? E ke nipi është 30 vjesh në fakt. Që bëno? Ose ajo, e shumë mirë. Shumë mirë. Larkë qo. Ka Greg Giraldo një shaka që thot, i thash djalit tim që kështu ka krizë ekonomie, ka krizë ekonomike, dhe djalin tha, o papa, po pse ka shumë kriza, është frika madhe nga krizat, unë kam shumë frikë nga krizat, pse ka shumë kriza? Edhe Matthew Zeman tha se kam djali 25 vjeç. Greg Giraldo, për këto që janë fans ato stand-upit si Patrice O'Neill, Greg Giraldo ka qenë një stand-up në New York pashtu si Patrice, edhe ka vdekur brenda një viti nga Patrice O'Neill, më thënë krye një viti ka vdekur të dy, edhe akoma sot kush bën stand-up në New York, e di që fotot e tyre janë kudo, edhe ata pra vazhdojnë përmendin, është si kështu si një mantra që ka njerëzit për këta dy, për Patrice O'Neill dhe Greg Giraldo. Greg Giraldo, po. Unë do i kisha thënë aty, ku, se thaj, pse ndodhin ka shumë kriza? I kisha thënë, për fajin tënë. Se ishim të Kadareja. Kadareja është një periudhë kadaresë dhe këtë e them me shumë seriozitet për te shakave. Ishte një periudhë nga vitet 2000, që Kadareja për të qenë kështu relevant, filloi të bënte disa esse që ishte dukshëm jashtë ekspertizës ti. Kadareja është shkrimtar, pik, se jo që thamë në fillim të episodit, fakti që inxhinieri mirë nuk tregon që di çfarë është mitokondria. E po, Kadareja ju krijoi kjo ideja që të çmim Nobel çdo vit, ishte si Leonardo DiCaprio i çmimeve Nobel, i nominuar çdo vit, edhe ju krijoi ideja që është i paprekshëm, edhe filloi të shkruante disa budalliqe orientaliste për Shqipërinë, që ne jemi identitet europian, gjithçka që është jo katolik, jo krishter, jo europian në Shqipëri është parazitare, është ka disa ese për identitetin europian shqiptarve, që janë të tmerrshme nga ana shkencore, jo se jam kundër argumentit, le ti eksplorojmë argumentat, se tek e fundit njerëz në akademi, kjo është detyra jo. Por mënyra se si ai shtjellon, është sikur po flet për dorëntinën. Mendon se nga që shkruan mirë, gjithçka që thotë, i justifikon përmbajtjen. Dhe po kjo edhe debat për shumë, nëse unë kam bërë me një shokun tim që bëjmë dhe tavolinën, do me thënë që përshëndeset dje e i, ideja, problemi është kjo, do me thënë të pjesa e subjektivitetit që shkruan mirë për shumë, sepse unë, sincerisht, nuk mendoj se Kadareja shkruan mirë. Po tani ta themi se janë gjithë të njerëz, duhet marrë mesazhe urrejtje nga fansat e Kadarejës. E kupton, edhe kjo është e shijshme, shiko, do të kuptojmë se Kadarejës. Duhet të kuptojmë diçka, kupton? Fakti që Blona Sani një ditë tha që Kadareja nuk është i mirë, nuk do të thënë që Kadareja është i mirë. Po. Ajo çka do të them unë është që përforcon argumentin tënd edhe ata që thash unë përpara, është që është subjektiv, është marrëdhënie, është njëta marrëdhënie si me Zotin në plakë, kupton? Edhe me Zotin ti marrëdhënë e ke vetëm me Zotin, me asnjëri tjetër. Po. Edhe me shkrimtarin, me artin, është një gjë domethënë, e di ti çfarë të bën arti ty, çfarë të ndjenjësh të sjell. Jo ndryshe domethënë, edhe në këtë pjesë mendoj se vlen, sepse ka një lloj grade në Shqipëri, sidomos atyre që janë nga mosha 30-35 e sipër, domethënë që e kanë kështu hajlish. Saint, e kanë të shenjtë Kadaren domethënë, edhe që s'mund ta prekësh, por jo. Ne kanë pak atë. Po sigurisht me gjithë do të bashkëveprojmë, është artist. Sigurisht që arti është pjesë e diskursit, që nuk është askush i shenjtë. Biles ne po e shohim nëse e bëjmë paprekshëm. Nëse e bëjmë paprekshëm, bie që i ka humbur çdo relevancë kulturore, është i vdekur. Ne po respektojmë më shumë që po kritikojmë. Respektojmë më shumë që po kritikojmë sesa duke mos. Normalisht nuk po mbaskon, pavarësisht sa janë thënë shkrimtarë shumë i arritur me shumë çmime të tjera, unë për veten tim e konsideroj vlerësim shumë të madh përderisa i po merr kohë nga jeta ime, kupton? Unë tani po lexoja atë
arhipelagun e Gulagut nga Solzhenitsyn, Alexander Solzhenitsyn, ja. Edhe kam edhe dy libra të tjerë dhe pastaj do kur të jemi herën tjetër në Shqipëri do blej të gjithë letërsinë e Fichtes, Fanolit, të Dremit, të gjithë ato që janë në linjën shqiptare sepse fatkesish, është fatkesi jashtëzakonisht shumë e madhe, po unë i kam haruar. E di pse i kam haruar, sepse kur i kam lexuar jashtë interesit tim. Unë nuk kam dashur të lexoj. Unë edhe sot nuk dua të lexoj. E kupton? Por e bëj sepse më ndihmon në mënyrën se si unë shprehem, më pasuron fjalorin, edhe ka dhe gjëra interesante, edhe është dhe pay tribute, domethënë që jap respektin tim duke lexuar veprën, domethënë çka ndodh. Po edhe na kanë bërë të lexojmë pjesët më jo interesante të tyre. Për shembull, nga Fanoli, përkthimi Don Quixote-it nuk është puna time interesante. Ne këto na kanë bërë të lexonim vit parë gjimnaz. Dy botime të Don Quixote-it, që është një burrë që kalon krizën e moshës mesme, edhe nuk bindet që ka skizofreni. That's it. Don Quixote-i në një fjali. E duhet ta lexosh vazhdimisht, jo pse është një kështu kritik sociale mbi shoqërinë asaj kohe. S'kam nevojë të lexoj 600 faqe. Me ai sa mbaj mendne. Me ai sa mbaj mendne. Po plako çfarë është mesazhi Don Quixote-it më plak? Si ajo, kur ke një libër aq të gjatë, gjithçka mund thuash edhe është mesazh. Mund të thuash, po kujt po i rezonon ti? Sepse një njerëz që nuk i njeh mullin të erës për mullin e erë, që ta kthejmë në terma moderne, kur nuk e shikon realitetin e vet për atë çfarë është, është delusional. Dhe sado libra që të shkruash ti, ai personi ashtu do të ndihmoj do mendoj pra përsëri. E kupton? Unë nuk mendoj se po plaku ata në ato kohë nuk e kanë pasur fare idenë se çfarë është target audience për plak. E kupton? Po. Që duan 1000 faqe për metaforën mullive të erës, aman tani mos bëhemi kështu falso. S'duan një faqe për ta, nuk është një metafora që e komplikuar. Ajo mund të bëhet me një harti më plak. Me një esej ajo mund të mbaroj, si që kupton që të në qofë se ti nuk e arrin të kesh fortësinë shpirtërore të shikosh realitetin dhe zhëntësinë që je, atëhere ti je i mallkuar për jetë jetëve që të vazhdosh të luftosh beteja me veten apo me tjetrin për drejtësa këtë jetë. Ai libër po, mund të ishte një artikull reviste, kaq. S'ka pse të ishte. Po hajt, çati bëjmë njerëzve. Edhe këtë do thoya tek këtë që the për Faikonicën e këto. Kan disa shkrim aq brillante, po ne na kanë bërë lezon gjërat e tyre më klishe, ndërsa të lezojmë gjërat për shembull me Zululandin, që është aq e shkruar mirë, që domethënë është për këtë si thotë shipa. Butukseri si me gojnë kalajsi. Për kështu atë muzikën, 5 minutes later, është për absurditetin e institucionëve që ne krijojmë, sepse ata në atë kohë, nga që shikonin që Shqipëria nga Republikë kalojnë mbretëri, e shikonin që çdo institucion është një akt performues, edhe zgjodhen që të tallshin me këtë akt performues në vend që ta lartësonin, siç bëjmë ne sot. Prandaj kanë qenë akoma do të krijojmë një traditë në bashkë, do sugjerojmë njerëzve libra sa herë që të bëjmë podcast përsëri. Unë do të dikit te raftit marr një libër që do të sugjeroj dëgjuesve se s'bën. Po, bëj edhe unë do shkoj tani të marr. Edhe po bëj sikur po shkoj marr libra. Oh, ai shkon gjë libra ku janë. Sikur unë të rekomandoj Kur'anin. Kjo është libri imi preferuar. Ashtë, po filloj unë i pari. Filloj ti i pari. Libri që unë sugjeroj, është libri që kemi diskutuar të podcastin Tavolina, edhe që më ka sugjeruar edhe më ka dhënë miku im që kam bërë podcastin episodi 81 Elton Çapani, mund të shkoni tek kanali dhe të ndiqni. Është libri nga Fatos Baxhaku dhe Claudiana Capo dhe quhet Gratë të Përgjithshme. Ky është libri, quhet Gratë të Përgjithshme, përshëndesim Eltonin. Ky libër, Uljad, Yes. Flet për prostitucionin në kohën e Zogut.
se sa i normal ishte, që ishte i lishëm, që ishte i kontroluar, që merrnin kontrole nga mjekët e shtetit, etjere, etjere, ishin të regjistruar. Halal, edhe do me thëmë haram, po halal në kuptimin e. Ka, ka do me thëmë, ka është ësht, ësht liber që është më shumë research, do me thëmë, që sjell për njerëzit, do me thëmë, realitetin e asaj kohe, edhe se sa absurd jetojmë ne sot që jetojmë, edhe është një liber që është që mbarohet shpejt, e këpëton, përderi sa une lezoj për një javë, njerëzit që lezojnë e lezojnë për 2 ditë, Qiameti. Edhe po. Është një libër që përveç se research-it edhe informacioni që do të japi se si kanë qenë gjërat më parë, do ju ndihmoj edhe vërtet më shumë që të kuptojnë që ç'a mendoni sot. Të vazhdoj unë, të them. Jo. Të imagjinoja. Të imagjino si kur nxirja, për shembull, Bibla. Këto kohë kam qenë duke lexuar këtë libër. Fillimi është pak ngadal, po nga fundi bëhet shumë emocionuar. Ka një Louis i ke një bit që thot, shife, shumica kapitullë janë... Only this bit is about Jesus. All the things, Jews. Yeah, okay, ka pak. Ka pak të gjithë se kam pak të thot, dhe pak të thot, Jesus. Libër që më kujtua nga diskutimet që bëm, është The White Pill, nga Michael Malis. Është pak shkrimtar kontravers, edhe kush e ndjek në Twitter është kshu, shit poster edhe troll. Do të thonë asgjë që s'ka që thon Twitter për të bërë njerëzit me nerva. Edhe Malice, the OG. I ka këto që s'ka që thot çdo deklaratë historike e ka të mbështetur me citimin në fund, kështu që kushdo mund t'i kontrolloj. Edhe thjesht flet për ngritjen dhe rënjen e perandorisë komuniste. Fatkeqësisht nuk përqendrohet te Shqipëria, më shumë përqendrohet se si elita amerikane ishte në vetë mohim për të justifikuar qëllimet e Stalinit. Edhe deri vonë, madje akoma dhe sot, mund të argumentojmë që nuk e kanë kuptuar akoma atë që Solzhenitsyn tregon te libri i tij. Edhe ky thjesht të tregon me fakte Michael Malis është perfekt, dakor. E tregon me... sugjeroj, do të thënë, unë nuk përputhem në asnjë, po vetëm në 2-3 pika përputhem me Michael Malis, në shumicën jo. Po, vetëm as kush nuk përputhet, disa pikërisht. Se unë për njerëzve që kanë frikë nga librat, ju sugjeroj o 2 ose 3 episode të Michael Malis në Joe Rogan Experience. Edhe ato janë si ato ose me Nick Friedmanin që ai ka thënë. Po thjesht ky si libër është ka goxha nuanca, edhe ka disa shaka kuptosur stili ti, po ka referenca historike goxha të besushme. Mua më përqen ai njëri se është idealist, Michael Malis mua më përqen si idealist, lako, kërë thënë dhe Joe Rogan a i, i thot Joe Rogan një moment, se që përthosh të këtë dhe Joe Rogan, my God, you just want to see the world burn, don't you? And he goes like, yep. Yeah, që, po është një docë shëndetshme, se ka vënë shumë njerëz që janë që kanë qenë në fushën e inteligjencës artificiale para disa dekadash, janë gjithë anarkista ose anarkosindikalista. Edhe ky është i tillë, është pak anarkist, edhe ajo pjesë e bën pak interesante për mua. Unë sërish jam anarkist vet, po e kam këtë domethënë si ndjeshmëri ndaj qeverive të mëdha. Nuk më pëlqejnë kur një grup i madh njerëz që kontrollojnë mua jetën, edhe kur si kontrolloj kur nuk i njoh kush janë ata. Edhe ky e argumenton mirë. Anyway, një libër tjetër që s'e kam lexuar akoma, kështu që mund të jetë skandal, po është Existential Physics. Edhe dua ta rekomandoj sepse po shumë. Ja, me këto tash mund na futë. Ja, shive, ja prit se kjo është ka shumë libra që bëjnë, domethënë marrin koncepte fizike, i shkruajnë me fjalë të thjeshta, edhe ti kur lexon këto, as kupton fizik, as kupton çapo lexon aty. Edhe është si një emesme e përgjithshme. Që nuk është se mëson shumë gjëra. Sabine Hosenfelder është ka bërë një tentativë pak më të mirë në ndërmjetësimin mes shkencës që komunikohet edhe shkencës rigoroze. Është një ndërmjetësim më i shëndetshëm se sa Neil deGrasse Tyson për shembull, që tregon prallla kur shkon nëpër podcaste. Kështu që është pak më mirë. Domethënë, kush është ndodhur nga Neil deGrasse Tyson edhe Michio Kaku, që thjesht tregojnë prallla për string theory. Ata janë bërë bajat fara. Existential physics është pak më e përtypshme. You die a hero, you live long enough to be the villain that you hated. Edhe Neil deGrasse Tyson, Neil deGrasse Tyson është në atë grad, do me thënë që është bërë shumë bajat, ashtë sa nuk shifet. Edhe shumë intelektual publik e kanë këtë problem të madhë,
që nuk din se kur të ndalojnë dhe kur janë jashtë fushës tyre. Nga që i thonë njerëzit ti je mrekullueshëm, edhe vjen një periudhë që bëhen virolog, matematicien, inxhiniera, kur në fakt kanë background vetëm në psikologji ose biologji. Edhe i bëjnë gjitha këto gjëra të tjera, thjesht që s'kan lidhje me trajnimin e tyre, sepse shet. Edhe kjo prandaj, nuk më... Prandaj, do me thënë, unë bëj kujdes kur flasë për gjera, sepse për shumë gjera në shumë smarë vesh, për shumë në qështë ti do fillojmë për do diskutojmë për robotikën bashkë, më thënë që do e bëjmë i ditë që do i kushtojmë një podcast vetëm, ose një episod vetëm robotikës, do me thënë. Në më dhe të kesh parasysh në çdo moment të unë do të nidhesem nga ana humane ose nga ana logjike. Është detyra e inxhinierisë, të mendojnë në mënyrë logjike edhe kështu problem solving domethënë. E ke parasysh edhe po problemi është këta bëhen të varur mbas një farë kohë. E ke parasysh atë ka një ai Norm McDonald, rest in peace, që mund për këta për shembull kam ku ka kanë vdekur të dy, janë vetëm dy persona celebrity që unë vërtet janë përlotur kur kanë vdekur. Po. Edhe me Norm McDonald ka atë, e ke vërtet atë bitin me The Professor of Logic? A ke koni me qeni? Pra, pikërisht. Mos t'i bëjmë spoil, njerëzit shikoje vetëm ikni në YouTube, Norm McDonald, The Professor of Logic, The Logic Beat, se si e ka. Po, po, ajo Professor of Logic, ajo ka. That's me, e ku do të A ke koni me qeni, apo t'i qere kokra e? I ka këto papkon. Thjesht kam frikë ta themi tu se do na bëjnë cancel episodin, po ka disa shaka Norm McDonald që është Norm McDonald plago është kurrë vepër. Come on, si mund ta thuash disa ka, shaka? Tu, jo, i ka gjitha po thjesht ka disa shaka që s'dua ti them këtu se mos i bëjnë kështu report. Unë nga që e kam me në qikë stilin, kur futem në mood, kur futem në ato ndenjat e mija për shumë, e kam stilin, sidomos kur jam e të huaj në tavolin, e kam edhe stilin Norm McDonald. E i të regoj, ku ishim para një muaj me qunat, në këtu tek, si e ka kjo Van Gogh, po pinin vera, edhe në dyshunat e atjerë, dhe i të regova atë bitin e Norm McDonald me flutrën e natës, moft. Që është gjatë, që ka kopiu nga Čehovi, janë gjithë personajët Čehovit, që ki përmend ajo. Edhe unë, e këpërësish, nuk e zeta do t'aj shumë, se nuk po e mbaj do të mësë, ata u konfuzuan, ke i shfare, dhe me thënë. Edhe në fund do të thonë ishte fiks ai reaksioni, do të thonë që është per, që është per. Se e di historinë origjinale se si e ka bërë Norm McDonald that bit? Jo. Që shakaja është që do ta themi shakan, ta themi se po e themi, ha. Është shakaja origjinale ka qenë kjo, ka treguar Colin Quinn, që është një komedian Amerik i Comedy Cellar. I ka thënë një shaka këshu në tavolinë, që ishte një këshu flutur natë, një moth, edhe vjen të gzyra e një podiatrist, e një pediatri, këmbësh, po, e një pediatri, edhe i thotë... Mjeku këmbësh i gjuro? Jo, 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 po, më duke si shte podiatrist, jo pediatrist, këshu këmbësh, anyway... don't go away from me, just... Seriously, po, duke... Anyway, Scarancy, se një mjek që s'kishte lidhje me këtë psikoterapinë edhe i thot ky që hey, i ndiem keq këtë andej, nuk di çfarë doj me jetën time, edhe i thot mjeku, po ti pse ke ardhur te unë? Unë jam pediatër, unë s'kam lidhje me këtë punë. I thot jo, po kishe lënë dritën ndezur. Kaq është shakaja. Kurse kur Norm McDonald i kanë thënë që kur ka qenë te Conan O'Brien, Conan O'Brien kishte dhe këtë The Tonight Show edhe nuk ishte duke dalë mirë me këto ratings, me këto audiencen si ishte mirë. Edhe i thot, nga që t'ishte Normin ftuar, dhe që t'rinte edhe 10 sekonda, i thot Norm do bësh të 2 minuta. Po 10 sekonda me 2 minuta në televizion live janë pa fund shumë. Edhe Normi tha, po unë ka vetëm 10 sekonda shaka, ka vetëm të shakan, si do rrinë 2 minuta, si jam përgatitur për këtë. E i thot, hajtë se gjendit diçka, dhe kam filluar 5, 4, 3... Edhe Normi pastaj e ka zgjatë nga një edhe ka kopjuar nga një vepër e Čehovit, edhe ka zgjatur. Unë bile se them e përdoret të gjërat e mia që thot a hellish facade of human misery, një fasad e ferit e vuajtjes njerëzore. Ajo është kërë e vetë, hellish facade of human misery. Plako, aji nuk e di, plako, aji është një, Norm McDonald ka qenë njeriu më idiot, më i cekët, por në një të ko më i thellë, më filozofik, më goditës dhe më të thënë. What the fuck, plak? It was all an act. Ka një pjesë të një intervist radioje që flet për letërsinë ruse, edhe është
unë kam lexuar këtë para se të lexoja Vlerësit Karamazov e Dostojevskin, domethënë nuk e dija mirë se çfarë po thoshte, edhe pasi kam lexuar, kam rënë dakord me atë që ka thënë Norm Macdonald atëherë. Është aq përpara, domethënë aq insightful ka qenë për këto letërsinë ruse. Po, Norm Macdonald për shumë është për njerëzit si puna ime që kanë të vështirë të lexojnë, domethënë edhe që duan se s'bën një indicie që të futen në atë botë. E kupton? Duan diçka, duan një candy në fillim para se të futesh tek ai the white van of pedophilia. po e ka kujtëm se the white van of Russian misery, po the white van of pedophilia, është ndërgo. E kanë këta, ajo më dha... Mbaj me që s'kisha qef, se Vlerësit Karamazov fillim të mërzit shumë si libër, është shumë nga dalë. Po pasi e gjova Norm Macdonald duke e përshkruar, thash, okej, okay, fine, do e lexoj. Qose mos kam lexuar, unë duhet i futem. Ne, Vlerësit Karamazov të shpërblen nga fundi, po prap, është si puna e Don Kishotit që është shumë i bukur, po ka shumë gjëra që janë pak të tepërta, po kështu kanë rusët. Shkruajnë disa gjëra që nuk janë, jo çdo gjë është në funksion të qëllimit final. Do të kuptojmë që ata janë njerëz, ëh, ke parasysh shikoj, e di çka kërkojmë ndonjëherë, unë kam vënë edhe te vetja. Kur shikoj me një vepër artisti për shembull ose kur merr një muzikë, një këngë, një libër, një ese, një gjë për shembull, edhe unë automatikisht, domethënë nga mënyra inxhinierike të menduarit është që information input output, e kupton? E themi që vallai po ky pse na çan trapin e 40 faqe sa dali te kjo? Pse s'mund ta thoj atë atje? E ke parasysh? Po ideja është ai ashtu e ka menduar në atë moment, e kupton? Edhe unë nuk mund të I lexoj komentet, përsa që dhe tani do thonë, a, këta, shiko këta fshatarë që nuk e kuptojnë gjeniun e Dostojevskit, që nuk e kuptojnë që duhet të shkruash ato 400 faqe, për ndryshe nuk del kuptimi. Ne të po themi që jemi më të mirë se Dostojevski, thjesht po them që në base të përshkruash gjithë historinë familjare të një personazhi, nuk është se ka shumë rëndësi në atë që personazhi bën. Nuk ka gjithmonë rëndësi, ose çfarë objektesh kanë dhomë. Ose ja, mendon se është me tipe kjo për shembull, sepse edhe unë kam për shembull, unë dua një lloj backgroundi të personazhit, por unë nuk e shikoj si crucial point, nuk e shikoj si diçka kritike. Nuk është katedrale Parisit shtator për të përshkruar ato kolonat e Notre Dame-it. E morën vesh se si janë, i përshkruan prap edhe në fillim, edhe në mes, edhe e kam pyetur një historiane për këtë në fakt, ja tani këtu, gjithë ato që na shanë një randa do hanë fjalët e tyre. E kam pyetur një historiane i thash, pse janë librat e Balzakut kaq të gjatë, kur nuk ka nevojë të jenë aq të gjatë? Ose Flaubert, pse i kanë aq të gjatë kur duket që s'ka nevojë? Edhe arsyeja është se kur i kanë botuar në fillim, i kanë botuar nëpër revista ciklike. Edhe nëse ti ke një libër të gjatë, mund të mbushësh më shumë cikle, edhe duhet plotësosh atë numrin e fjalëve. Prandaj këta kanë qenë, nuk është se kanë pasur që shon librin, manuskriptin, e lexon ai editorit, thotë janë rregull, nga që kanë botuar seri pas serie në një revist, ideja ka qenë që hajtë ta zgjasim pak që të plotësojmë ciklin. Edhe prandaj janë këto romane më të gjatë se duhet, sepse konsumi i tyre original nuk ka qenë për të qenë komplet të gjitha të ngjitura njëra pas tjetrës. Prandaj ato që na shan ne, para 10 sekondash tani do këndohen. Ja. Bukur fare. Apo s'ka dhe Balzaku, një që përmend Rropa Qepsin disa herë te Madame Bovaria. Edhe turns out, e kemi qef, ne jemi fansa Madame Bovaris, le ta pranojmë këtë gjë, le ça bëjmë ço. Një poster. Edhe është përmend Rropa Qepsin, edhe shumë njerëz. Do të jap një fjalë, do të bëj një printim publik, po nuk e di sa do realizohet. Vetëm për meme, se unë kam alergji, unë në qofë se vdes episodin tjetër live, është tek ti, po për herë tjetër unë do heqë foton e babit edhe këtë posterin këtu, edhe do vë një poster të Madame Bovaris, vetëm për episodin bashkë. Edhe, që ka ndollë, e nëzirë këtë Rropa Qepsin shpesh kry, edhe shumë njërë sënë, po e nëzirë për thënë që Madame Bovaris është fiksuar. Kur në fakt jo, i ka pas lek borç këtij Rropa Qepsit, është të shënimet e librit. Po sa skus nuk i lexon shënimet e librit, lexon vetëm librin. Të shënimet mbrapa e thot, i ka pas lek borç Rropa Qepsit, ky i Madame Bovaris, edhe ja prita gjej bilet, më duket se është emri Rropa Qepsit. Ne pse emri Rropa Qepsit, po Rropa Qepsi filani.
Gjemali. Madame Bo, po, edhe Floberi i ka patur lek borgj, tiro pa qepse dhe e fuste në për libra. I thoshte, do të fuste në për libra, do të përshkruaj, edhe te botimi i revistës tjetër do jesh ti. Edhe prandaj i del ajo. Sa idiot edhe ne kemi bërë çka ka pasur në mendje. Po, çka ka dashur thot, jo po. Çka ka menduar Floberi kur e ka vënë këtë? Jo, më ka thënë. Edhe Xhagorjoj e ka një kështu që del ajo te Xhagorjoj, m'duket. Xhagorjoj është e Balzakut, nëse mos gabohem. Pegojo, që mos themi kështu. Okej, okay, është e Balzakut. Që mos japim kështu fake news. Balzaku ka pas borxhe me këtë me një që kishte kështu hotel të vogël, edhe prandaj ka bërë personazh të librat e vet. Prandaj mos i nxirrni, mos i kështu i bëni apoteoz këtyre shkrimtarëve, se shumë prej tyre edhe kanë dashur lajm borxhet shkretët. Imagjino, kjo ka vënë rroba çepsin për të lar borxhet. Edhe është shënimet e librit. Shikoni, shënimet e librit botimit para 5 vitesh e tregojnë këtë që Floberi ka pas borxhe. Prandaj mos disa kanë aburi dhe ta marrin kurse historia e shumë artistëve të tjerë, domethënë prandaj duhet të ketë njëri. Gjithsesi, unë mendoj që ta mbyll. Yes. Për këtë episod se e kupton, mirë ta po thon ta u bën këta borgjezat në Gjermani, porda mave, lira do na flasin neve për këta ngatrojnë Floberin me Balzakun, këta ngatrojnë Floberin me Balzakun. Qa di për Balzakun? Qa di ti, ma, qa di ti, u bë porda, ja porda. U bë ti, ik të kë universitetit të mësor se ti e ke blerë diplomën. Po, shkoni, me diplomat blera u bën këta. Na tregojnë ne se si ta bëjmë ne këtu. Ne po vdesim se s'kemi mjek. Më thoni ju. Mirë, o zemra, kështu do ta bëjmë pastaj. Unë do të bezdis keq fare ti, unë di që ti je shumë i zënë, e ke agjendën shumë të ngjeshur, por që bëjmë kohë. Për të vetëm fakt që kemi jashtëzakonisht shumë gjëra akoma të padiskutuar. Di çfarë është problemi me ty, plak? Edhe me disa të tjerë që kanë pas podcast. Problemi me ty është plak që unë sa më shumë diskutoj me ty, sa më shumë të diskutoj me ty, ai më shumë tema më hap. Po fillimi i këtij podcasti ka qenë shumë i vështirë, kështu që kushdo që ja ka dalë deri në fund halal, shumë urime. Ai fillimi i podcastit do jetë me. Ai është gjëja fare. Kështu. Njëve që ndajnë deri në fund, jeni normalisht njerëz dhe mirë, se ata borgjezët që nuk e dëgjuan normalisht nuk duan, njëve duhet keni parasysh gjithë faktet e këtij podcasti, që fakti i parë është që podcasti mundësohet nga AI Optika, te Pallati Çabej në Tiranë, që juve duhet vini dhe duhet të lini takimin tuaj me një mjek me 40 vite eksperiencë italian, edhe ka personazhe të ndryshme të jetës publike në Shqipëri kanë shkuar atje dhe ka marrë një shërbim perfekt. Juve duhet bëni like, comment, duhet shani Uljadin për këtë episod, që nuk e njifte unë Katilin me këngë që ndrohet deri sa e dëgjova unë. Duhet që të komentoni në video poshtë që unë nuk po e mbaj peng Uljadin, që kur të më vi policia në këtu të them që shiko se ishte thjesht një prank. Edhe normalisht duhet të lini mendimet tuaja, kupton? Kjo pavarësisht se ne kënaqemi me njëri tjetrin, bisedojmë për gjëra që na interesojnë, por duhet të kuptoni thelbin e çdo gjëje që e gjitha kjo nuk është për ne. Ne kemi bekimin e madh që marrim kënaqësinë duke e bërë këtë bisedën, por qëllimi madhor është që ne të ngrejmë një bisedë sa më të madhe, që të përfshijmë sa më shumë njerëz, që disa tema që edhe në qoftë se unë si Bleoni them gabim, që kam, jam i bindur që ka shumë gjëra që them gabim. Ju do ju lutem të komentoni në komente sepse normalisht jo vetëm që mund të keni të drejtë, por mund të ketë edhe njerëz që mendojnë si ju dhe ta hapim një debat, të diskutojmë ide tona. Mos keni frikë të bëni gabime, mos keni frikë të thoni mendjen tuaj sepse asnjëherë nuk i dihet deri në momentin që ju e thoni, sepse në qofë se merë mundimin që kuptimi ka që e ke ato mendime, do lajesh një ditë në duqë dhe thoshe, po sigur t'ja kësha bërëm ati komentin ati e kupton. Gjëja e mirë dhe YouTube-it është që bie kjo rasti se mund t'a bësh komentin kur duash, edhe në bas dushit, kështu që mos u friksoni për këtë gjë, komentoni, bëjni like, shpërndajeni me miqtë tuaj, e kupton, sidomos të ka e pisa kur shajnë plisht, të regojani gjyshe.
E ke vajzish? Unë dhe atërgoj timës, unë dhe atërgoj timës atë episod. Edhe... Dua që ajo ta di. Normalisht. Edhe fundit, pasaj të bëjmë qik reklam, se e këpëton se sa siklet që e kam me ropë shpije u ljatë, sa siklet e kam të kërkoj në obë. Dua t'ju kërkoj që të bëjmë një pjesë e akauntit në Patreon, sepse kë episod që juve shifni sot ka dalë ditë për para në Patreon, edhe Patreon nuk është asë një gjësë në Bloni, nuk do bëhet milioner nga Patreoni, Bloni gjdo është, dhe më thënë mund të avërdet me gjdo loj mënyre që gjdo loj e ardhure në Patreon, dyfishohet, minimumi dyfishohet nga lekët e mia personale dhe përdoret për marketing dhe për investime për të zgjeruar komunitetin, podcastin, cilësinë e tjerë e tjerë. Kështu që bëhuni pjesë e Patreon, keni të drejta ekskluzive atje, keni mundësi shumë herë më të madhe se sa ja jep YouTube-i, keni episode dhe gjëra ekskluzive që mund të ndiqni vetëm atje dhe në me asnjë vend tjetër, edhe për shqiptarët e Londrës, me 30 korrik, kam një shfaqje në Angel Comedy Club në Londër, kështu që kush është aty afër, një metro larg është, edhe mund të vini në me 30 korrik në Angel Comedy Club. Çfarë? Është në 7:30-8, mundësisht janë aty në 7:30 të darkës, në Angel Comedy Club, atje do bëj një set 10 minutash. Atëherë në Angel Comedy Club në 30 korik, ora 7:30 të Londrës, gjithë ata që kanë dëshirë të kenë një kohë shumë të mirë, por edhe më rëndësishmja, you pieces of shit, supportoni komedianët e tuaj lokal, aq më tepër, kur ata janë edhe bashkombas, kështu që edhe në qofë se juve nuk dini të qeshni, sepse jeni dead inside, shkoni atje edhe gjithë, make a presence, show yourself. E ke parasysh artistni edhe kur ai bën booming, për shembull, aaa, po, ti ç's bën ti Tirana, fix ti ç's bën ti Tirana. Po. E ke parasysh. Okej, se i mërzitem me këtë, megjithsesi shumica e kam mbyllur tani që kur kemi filluar folën për Balzacun, do të thotë, u bota spumja. Gatë na shpivën. Yeah. Ça, po ça jeni ju çajeni pederasta, valla, flisni për libra, po kush lexon libra sot e nuk u lexon, po pse gjeje e ti që lexon libra? Ja, ajo se më duket se një herë ngatrova Flaubert me Balzacun edhe atë do ma përmendin, po s'ka gjë. Un ne do qëndrojmë fort. Po vdeksha un heq një bolë nezër po e ditë nuk kush është Flaubert me Balzacun. Po i tash se u bëm bajat. Okay. Po zemra, e mbyllim këtë regjistrim. I papar Bleon, faleminderit. I papar je ti edhe. Bona notë njerëz edhe ishar ai që nuk bën subscribe në YouTube. Ua. Buçim në bu. CH, CHI. Bu. CHI. Na podcast.